Mirëmbrëma të nderuar televizionistë, ju uroj mirëseardhje në transmetim të drejtë për drejtë në ABC News. Në takim në mbrëmjes së orës 20, siç na keni ndjekur edhe nga spoti që ka bërë shoqëruar transmetimet tona nga mbrëmja e djeshme, është i ftuar kryeministri i vendit, profesor doktor Sali Berisha. Zoti Berisha, faleminderit që pranuat ftesën. Mirëmbrëma dhe faleminderit për ftesën. Gjithçka fillon me ABC. Që një gjetje e bukur metafora më pëlqeu në këtë rast. Zoti kryeministër, e keni mbyllur vitin 2011 me jo pak optimizëm për çka është arritur. Por nëse do t'ju pyesja në këtë ditë para 2012-s, dhe meqenëse është dalja e parë publike në një media enkas në një intervistë, 2012-a për ju është më shumë një premtim apo kërcënim? Jo, 2012-a është një shpresë, është një besim, është një premtim. 2011-a kaloi testin. Ishte realisht një vit test. Sepse Shqipëria ra në një lloj, ta quajmë në thojza, rrethimi nga kriza, ku partnerët kryesor, tregtarët e saj, u prekën në shkallë të ndryshme thellësisht nga kriza e borxheve, kriza e euros, dhe faktorët të tjerë, por viti me gjithë këto vështërsi në rrafshin ekonomik, mund të them se te i kaloj pritshmërinë time. Dy faktorë. Cili treguesve ju referoni për këto? Dy faktorë kanë qenë të pafavorshëm madhor për 2011-ën. Një faktor ka qenë kriza europiane. Faktori i dytë kanë qenë zgjedhjet. Zgjedhjet nuk janë asnjëherë një vit i përshtatshëm për performancën qeveritare. Lidhet kjo me cilësinë, me standardet e zgjedhjeve apo me zgjedhjet si procedurë? Jo, lidhet me procesin e zgjedhjeve, se zgjedhjet për sa i përket cilësisë dhe standardeve janë të parat që u vlerësuan transparente dhe kompetitive. Në këtë aspekt, ato ishin një test i shtetit ligjor, një test i fuqishëm, më i fuqishëm, më i madh, më i rëndësishëm i testit ligjor në këto 20 vite, i shtetit ligjor në këto 20 vite në fushën elektorale. Dhe një test që kaq shpesh, ose që takohet shumë rrallë në vende, se një rezultat shumë i ngushtë, por bën testin në bazë të funksionimit të shtetit ligjor. Por, natyrisht, nuk mund të them se në vit zgjedhor nuk rritet më shumë se ç'duhet kamaradria. Nuk mund të them se në një vit zgjedhor nuk përqendrohen lofta dhe më shumë se ç'duhet të gjitha forca dhe energjit drejt zgjedhësve, drejt zgjedhjeve, drejt rezultatit të tyre. Është një makineri e tërë në Shqipëri. Makineri e tërë që spostohet. Dhe me gjithë këto, ajo që ka mund të themë, ky ishte viti kulmor në sigurimin e të ardhurave bugjetore nga Shqipëria. Këte vit, Shqipëria mbylli, me çdo vit tjetër, Shqipëria mbylli vitin 2011, me një realizim prej 287 miliard lek. Kundrejt, 271 miliard që ka patur vitin 2010, jo vit elektoral. Kundrejt, 255 miliard të ardhura doganave tatime që ka patur në vitin 2009. Kundrejt, 250 miliard që ka patur në vitin e rritjes kulmore ekonomike, vitin 2008. Shqipëria realizohet... Pra jeni knashur me të nivel të ardhurash siguruar nga doganat e tatimet për 2011. Ma diskutim që më shumë i knashur. Por i pa mjaftueshëm për të garantuar një rritje ekonomike të shpresuar ai shumë. I referohem të dhënave të Instatit për tremujorin e dytë të 2011. Është tremujori zgjedhjeve. Nuk duhet të mngutur. Po nuk ka ndodhur ndonjëherë prej shumë vitesh që të ketë një rënje të ritmit të rritjes ekonomike? Instati, jo, prit, të lutëm. Mënyra, GDP-a, si vlera që prodhohet në një vend, vlera vjetore që prodhohet në një vend, vlerësohet në metodën aktuale, ne kemi metodën e bazuar, po thuj se
më shumë se në çdo gjë tjetër në vjetin, në TVSH-n, në taksën e vlerës shtuar. Është tregues besnik. Tani, mos dhe njëherë, ky tremujor i vlerësuar tani nga Instat, është tremujor i zgjedhjeve. Unë e thash. Por rënjet, ju besoj, dini se cilët sektorë kanë patur më shumë rënje dhe që kanë ndikuar? Jo, absolutisht, pse? Ju keni formim ekonomist. Industria ka rënë, ndërtimi ka rënë, tregtia ka rënë. Jo, nuk undje, pse, ju keni formim ekonomist. Po. Më falë. Qëfar, kjo metodë që bazohet në vlerë e krijuar gjatë një viti në një vend, kjo metodë ka fatkeqësinë e madhe. Se që nuk llogarit informalitetit. Do me thanë, kjo llogarit bazohet gjithnjë vetëm në vlerat e formalizuara. Sigurisht. Vlerat e formalizuara. Vlerat e informalizuara në periudhë zgjedhore e vërteta është që egzagjerohen shumë, rriten. Thash dhe njëherë, rritet e gjithë energjia shkon drejt zgjedhjeve, plus që edhe kamaradria. Kjo nuk është një lajm shumë i mirë, zoti Berisha, ëh, që ekonomia dhe treguesit e saj paskan ndjeshmëri. Jo, kjo nuk prit, por shih rezultatet. Nuk është shenjë pozitive. Solan thotë që është mira që është i fundit. Më fal, si është, cili është rezultati? Rezultati vjetor është 287 miliardë. Krahasuar me parashikimin, me atë që ishte planifikuar, sa është realizuar? Jo, krahasuar me parashikimin, do të them. Doganat janë 101 mbi planin, 101%, tatimet janë rreth 2% ndër planin. Nuk ka realizim më, do thosha, një realizim që është për të vlerësuar. Në mënyrë e duhet i përgëzoj këto administrata për performancën e tyre. A mund të performohet më mirë? Pa diskutim që përsosja s'ka fund. Por në kushtet një krize, të japish lajmin se ke një rritje prej 17 miliard në të ardhura, krahasuar me një vit më parë, duke qenë ky një vit zgjedhor, duke qenë një vit rrethimi me krizë, besoj se është një nga lajmet më të mira që mund të ipet. Më fal, do marrim një dhënë tjetër këtu. Pa. Do marrim tatimin me vlerën shtuar. Tatimin me vlerën shtuar. Këtë vit tatimi me vlerën shtuar vjen rreth 120 miliard. 120 miliard. Një vit më parë ishte 114 miliard. Pra, edhe tatimi me vlerën shtuar pati rritjen e tij. Ky vit ishte testi i modelit ekonomik të Shqipërisë. Do të ndalem dhe tek modeli, zotë kryeministër, por në qënë se po i referohem rritjes ekonomike dhe në fakt që të në kuptoj dhe publiku, sepse gjithse kushin në ditë në të qaste, e lidh performancën ekonomike me gjepin e ti, duke divulguar bisede në këtë nivel, po përpishim bëjmë i samë të kuptueshëm dhe për publikun. Unë një ftua nga Ministri i Financave, zotë Ridvan Bode, që rritja ekonomike për 2011, në fund të 2011, është 3.9%. Si mund të arrijet këtë 3.9% që kur kemi një ullje me 1.7% tremujorin e vjetë? Një minut, sepse e para që do bëhet shumimi i të gjithave. Po, e kuptoni që duhet një kapërcim jo, në tremujorin e tretë dhe të kadrës? Jo, sepse vëllimi i dy tremujorve të fundit është gjithni shumë me i mafë se vëllimi i tremujorit të parë dhe të dytë. Po të marrë ishti, po të njekish trendin e zhvillimeve, tremujori i fundit ka vëllimin më të mafë se gjithë të tjerë. Dhe ju besoni që shkonë në kufirin e 4%? Absolutisht, plotësisht. Plotësisht, dhe me një rezervë të madhe, cila është rezerva, shkala informalitetit, është një rezervë që nuk logaritet. Nuk logaritet. Po që përpreministë në vëndit, pavërsisë se nuk logaritet, po informalitetit duhet jetë një shqecim gogjejme? Êshtë dhe prandaj luftohet. Por, prandaj luftohet, është një problem pantotenik, kudo në çdo vend. Dhe mund të themi gjë, që në qofë se ka një shkak themelor kjo krizë sotme, një shkak themelor, një nërë, ka evazionin fiskal. Dhe në këto vende... Si shpjegoni, zotë kryeministër, që në bazë të shifrave, kur në Leverdis, shpeshherë do gjetet nga zyrtarët e lartë, kur në Leverdis, informalitetin e konsiderojmë si kur është jashtë treguesve dhe në qoftë se do të ishte i përfshirë, do t'i përmirësonte. Në të kundërtën thuhet që
Informaliteti është pjesë e treguesve. Pse ky qendrim? Pse përdorim? Pse informaliteti përdoret si një treguese si cilësi shpesh i përmirësohet për të luftuar? Sigurisht justifikon. Ash justifikues. Kategorikisht jo. Për kundrazi, themi gjë. Në konceptin tim dhe në bindjen tim më të thellë, në qoftë se ka një gjë që cenon lirinë ekonomike, është informaliteti. Dhe lufta kundër tij është ndihma absolute më e madhe pas uljes së taksave që ne mund të dhe klimës së biznesit që ne mund të japim biznesit. Lufta kundër informalitetit vazhdon në mënyrë të fuqishme. Por unë mund të flas me fakte. Unë mund të flas me fakte. Në qoftë se ne po flisnim për TVSH-n si një tregues ushtret si një tregues i realizimit të të ardhurave. I realizimit të të ardhurave. Në vitin 2005, në vitin 2004 ka qenë 58 miliard. Në vitin 2005 64 miliard. Në vitin 2011 për të mos u zgjatur 120 miliard. A është kjo një luftë kundër informalitetit plus rritjen ekonomike? Pa diskutim. Po marrim një dhënë tjetër, po marr sigurimet shoqërore të mbledhura nga në sistemin e tatimeve. Që norma e tyre është ulur nga 23 në 15%. Po, që është ulur, po, shumë e bukur. Më fal. Po, më vjen mirë që keni marrë shifrat. Jo, i kam marrë sepse ky është një, më fal, sepse mbi to bazohet i tërë modeli. Dhe sidomos mënyra si sigurohen këto. Sigurimet shoqërore kanë qenë. Më fal, një sekundë. Duhet të jetë pak. Ja, ku e jeta. Sigurimet shoqërore. Në qoftë se nga kanë qenë 7.3 miliard, sigurimet shoqërore janë 51 miliard. Po si shpjegohet, zoti kryeministër, që ne si modeli funksionon? Jo, ne sigurojmë të ardhura, ju thoni të mjaftueshme nga tetimet të rritura, përsëri borxhin e kemi shumë të lartë, përsëri të ardhurat po, mjaftueshme për të financuar drejt, rritjen jo, dhe jo, për të shënuar në burimet të rritja, do të them prapë këtu. Po vinë një konferencë ku po drekoja për koincidencë me Ministrin e Financave të Polonisë dhe të Kilit. Polonia dihet se ka qenë nga vendet që ka patur rritje konstante ekonomike gjatë gjithë këtyre viteve. Dhe gjatë bisedës, Ministri i Financave të Polonisë më thotë se në 4 vitet e fundit të marrës bashku kemi patur një rritje ekonomike 15%. Ju përgjigja, në 4 vitet të marrës bashku kemi patur një rritje ekonomike 18%. Ne de facto kemi kryesuar rritjen ekonomike europiane. Me çfarë niveli papunësie? Po, me nivel gjithnjë në ulje, jo si pas statistikës sonë, si pas statistikës së të gjitha institucionet ndërkombëtare. Sot ka një gjë, sot ka një fatmirësi për qytetarët. Qeverisja ekonomike e çdo vendi, sot në treguesit kryesorë, ka një transparencë të plotë dhe totale. Asnjë nga këto që themu se janë tregues të mitë. Që të gjitha janë të mitë, janë të organizmave më serioze ndërkombëtare. Dhe, ju i një dishpitar, kur fondi monetar ka patur raste, ka deklaruar se rritja do jetë 1.5% në Shqipëri. E tillë është planifikuar dhe për 2011 dhe për 2010, ka deklaruar 1.5% në Shqipëri. Dhe rritja ekonomike ka rezultuar 3.9. Dhe fondi monetar ka pranuar, ka korrigjuar. Ende nuk e kemi 3.9 nga institutet statistike. Unë po them për vite të tjera, se këtë vit nuk e ke. Këtë vit rritja ekonomike e këtij vendi, e këtij viti, nuk mund të dalë me gjithë shpejtësinë e madhe, nuk del dot para marsit ose prillit. Rritja ekonomike vjen dot. Do ditë aktualisht e tremujorit 3-të duhet ta kishim në dorë. Është në përpunim. E kanë përpunim ai tani. Ata janë në institut, ai nuk them. Zoti kryeminist, më qenë se më jo, nuk do të falem. Një minutë. Është tjetër pasaj rritja mbi bazën e 3 mujore, tjetër rritja totale, a më të apo jo. Do me thanë, në këtë kontekst, kur unë them që fondi korrigjoi vetën, unë i referohem vitit 2009. Dhe da doli ne jo fondit. Si ku në një rast tjetër mund të ashtë, por në fund të fundit, unë nuk mund them as dhe një shifër tjetër përveç asaj që është evidente
dhe që pran është e vërtet për të gjithë. Këto shifra ka një vërtetësi të plot. Tani, pyetja jote, po si shpjegohet që borxhi vjen, është në nivelin e 60%, keni premtuar ta çonin 54% në 2013-ën, ëh? Shumë e thjeshtë. Jo, mos u gut. Një minutë. Shumë e thjeshtë. Në qofë se merë, futësh në internet dhe gjën investimet publike të Shqipërisë gjatë këtyre 4 viteve të fundit, ju do gjeni se ato kanë qenë 2 herë më të mëdha se të çdo qeverie tjetër në një listë që ka së paku mbi 50 sa vende. Patjetër, kur kanë parasysh projektet infrastrukturore apo janë projekte infrastrukturore, po ka një problem. Me çfarë janë financuar zotë kryeministri? Pikërisht tani. Ka një problem. Këto investime publike investohen, janë financuar nga buxheti dhe kredite marra. Pa ritur borxhin. Në çfarë raport? Ja, këtu është shqetësimi. Përgjigjet janë shumë të mira. Jo, askush nuk ka një. Në çfarë raport është financimi nga buxheti me financimin nga borxhi këtyre investimeve? Ky është shqetësimi. Tani dalun prit. Asnjë vend nuk ka borxhin benin që ka Shqipëria. Pse? Po marrim fqinë tonë, Macedoninë. Ka një borxh sa gjysmë e Shqipërisë. Por një borxh që e ka 100% në euro. Borxh të jashtëm. A, borxh që e ka në euro. Çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë që ai është detyruar të dalë në tregje të blej euro për shlëborxhin dhe për qëllime tjera. Do të thotë që është i detyruar të do të blej me një çmim shumë më të shtrejtë se çka ka marrë këtë borxh. Do të thotë një borxh me një peshë të rëndë. Ku është Shqipëria? Shqipëria ka gjithsej 200 milionë euro. Dhe këtë, më falë, 300 milionë. Dhe këtë 300 milionë Shqipëria ka me një norm interesi 7.5%. I gjithë borxhi tjetër, ose është në lek, ose është borxh nga institucionet financiare ndërkombëtare, publike ndërkombëtare, me interesa 4, 5, 5.7%, 6 maksimumi. Pra është borxh me interesa të buta, borxh me grace period, me periudhë që nuk paguhet, borxh që shtrihet. Pra, me gjithë këto, merita jone madhe është këtu. Nuk e shikoni me frikë pra, kufirin 60% cilit po i afrohemi. Jo, mund të shkojmë përmbi? Jo, s'kemi lejuar. Këtu është problemi. Nuk do të lejoni? Jo, nuk lejoni. Ne 60% jo, nuk lejoni. S'kemi lejuar vjet, s'kemi lejuar si mjet, nuk do lejoni. Jo. Ku do të gjeten burimet e financimit për projekte të rëndësishme? Ju sot në mbledhje qeverie, zoti kryeministër, pas projektit të rëndësishëm infrastrukturor keni kërkuar një projekt po kaq të fuqishëm në bujqësi. Ku do gjenden burimet e financimit? Burimet. Njëherë, përparësia absolute janë rrugët. Shqipërisë i duhen rreth 1.5 miliard euro për të asfaltuar çdo rrugë të këtij vendi. Ku do gjenden këto para, zoti kryeministër? Këto para gjenden rreth par nga të ardhurat që krijohen nga ekonomia shqiptare. Këto para do të jenë para privatizimi. Këto para do të jenë para që do merë kredi. Këto para do gjenden dhe në partneritetin publik-privat. Pra, do ketë disa forma krijimit të fondeve. Privatizimi është afër fundit sepse sektori më i madh strategjik është privatizuar. Kredit, përsëri do duhet dalim tregje ndërkombëtare në privatizimi, kushtet e krizës bugjetore sovrane. Për një qeveri që investon, privatizimi është një proces që s'përfundon kur. Sepse krijon vlera, krijon. Çfarë do privatizojë? Krijon vlera. Vazhdoj me radhë. Do të bëjmë, ne kemi probleme. Ne kemi probleme të mëdha me pyet. Pyet në Shqipëri janë të mërësisht publike. Nuk ka vend që të ketë më pak pyje private, si Shqipëria. Do privatizoni dhe pyjet? Do privatizojmë. Ato që janë të zotë, do ja këthejmë zotit, por do i bëjmë me zotë. Do privatizojmë. Ne pasurit publike janë për të ushtruar në pasurit private, në mënyrë që të menagjohen më mirë dhe të kryojnë vlera më shumë. I besoni më shumë sektorit privat në të kërështë? Pa diskutim. Është motori kryesor i zhvillimit të këtij vendi.
Zoti kryeministri, meqense sot folët për projektin e rëndësishëm të bujqësisë, në mendje më erdhi teksa shpeshherë ju flisni për sektorët prioritar të zhvillimit, infrastruktura, bujqësia, turizmi e kështu me radh, keni një faturë që ende e mbani mbi shpinë çështjen e pronave. Ka një shqetësim shumë të madh për faktin që vërtet u shtydha fati i agjencisë dhe kthimit kompensimit të pronave me një vit, por vështirë se numri i dosjeve mund të shlyhet, mund të shqyrtohet brenda një kohe të shkurtër. Si do të mbështesë kjo gjithë projekte madhore? Në bujqësi nuk ekziston asnjë problem me pronat. Problemi me pronat ekziston me trojat në qytete, Sonila. Dhe janë dy gjëra të ndryshme. Nuk kam unë në dosjen time më shumë se katër ankesa probleme pronësie në bujqësi. Një është në Berat, një tjetër është në Gjirokastër, një tjetër... Pra, në çështja e pronësisë në bujqësi nuk ekziston. Ekziston problem serioz për të kompensue atë që kemi bë, sepse ne kemi ndarë tokën mbi një parim, toka ati që e punon dhe ati që jeton aty, po, dhe kjo do esë në rrugën e vetë, problemet e pronësisë ekzistojnë në trojet e qyteteve. Çfarë po bëjmë ne? Dhe në disa zona turistike. A pengojnë investimet? Këtu është problemi. A pengojnë investimet e huaja? A pengojnë supermarje? Në aparencë pengojnë. Në thelb, jo, pse? Ne kemi një ligj se ka asnjë vend tjetër. Ligjin e të cilin investitori i huaj që blen një tokë bazuar në dokumenta të rregullta shtetërore, nuk mund të ketë më as edhe një kërkesë ndaj tij. Çdo kërkesë tjetër, se dha dokumenta nuk dalin jashtë rrugës gabimit, mund të ketë një marsh gabimi. Është përgjegjëse qeveria për gabimin ndaj dhe në rast se proceset gjyqësore i japin të drejtë ankimuesit, qeveria shqiptare do t'i përgjigjet një për një për dëmin që i ka bërë dhe vendimin gjykatës. Kurse investitorët nuk mund të ketë asnjë ankesë ndaj tyre kur ai token e ka ble mbi bazën e dokumentave të rregullta. Pra nuk e shikoni pronën si një problem madhor në çështjen e investimeve. Absolutisht nuk. Zoti kryeministër, përsëri ju keni optimizëm teksa deklaroni shifrat dhe referoni shifrave. Jo, duhet ta ndaj pyetjen time në dy pjesë. Un kam realizëm. E para, ka shumë objeksione lidhur me faktin se si serviren shifrat. Ka akuza ndaj institutit statistikave nga opozita, madje edhe vendimi më i fundit i qeverisë për të kaluar instatin drejt për drejt në versin e kryeministrit së bashku me tre zyrat të tjera, komentohet si një vimësi logjikës mos e besueshme. Kjo është një trashëgimi socialiste. E tëra, pse? Socialistët kanë bërë një ligj të këshillit të ministrave. Më fal, por e kanë përputhje me kushtetutën. Kemi kështu. Kushtetuta nuk një varësi këshillit të ministrave. Kushtetuta përjashton varësin të këshillit të ministrave. Të gjitha ato stipulime kanë qenë gabuara. Kanë qenë pa kujdesi të kryeministrave, të kryeministrit Fatos Nano, të kryeministrit Sali Berisha, të kryeministrit Ilir Meta, të kryeministrit. Kaq vite ka kaluar me këtë pa kujdesi në duar tuaja, zotë kryeministër, kur jeni kaq i vëmendshëm? E sigurt që po. Edhe mund të them që kjo çështje, me qenë për kuriozitet, është mbytur me të drejtë nga ministri i drejtësisë Halimi, i cili tha, kjo tha, nuk qëndron. Sepse varësia është e kryeministrit. Nuk ka varësi në Këshillin e Ministrave në ligjet shqiptare, në Kushtetutën e Shqipërisë. Kjo është e gjithë arsyeja. Zoti kryeminist, buxheti në vetvete nuk është zhvillitur vetëm një aritmetik dyshimesh, dhe dyshimet lidhen si me pasigurinë e brendshme ashtu dhe të jashtme. Në gjithë të diskutim, unë nuk e ndjeva shumë shpesh përmendej ajo që po ndodh në Greqi, sidomos, por dhe në Italinë fqinje. Mundet që fqinju një gorë të kalojnë në një terapi shoku, do me thënë në një falimentim total, i cili pasuja që do të cilte në Eurozonë, por edhe në Shqipëri, mund të imaginojmë. A e keni një skenar pesimist edhe për këtë ndodhi? Sepse dëgjojmë vetëm skenarët optimist, realizimi të rritjes ekonomike e kështu me radhë. Sunila, unë e gjitha nuk mund të them se po operoj as me optimizëm, as me pesimizëm, por realizëm. Absolutisht vetëm me realizëm. Dhe operoj vetëm me realizëm. Sigurisht që e ndjekim me intensitet dhe me vëmendjen më të madhe, por përsëri, po të më pyesni mua se cila është mekanizmi mbrojtjes kryesor, unë mund të them liria ekonomike,
liria ekonomike dhe vetëm liria ekonomike. Këtë tokë fjalë është e keni përdorur lëndur edhe në takimin e fundit, në samitin e fundit në Paris. Kjo është bindja ime me thellë. Pse? Modeli është mekanizëm, zoti kryeministri. Prit, më falni një minutë. Modeli është mekanizëm, por që duhet bazohet në lirinë ekonomike. Aty janë të gjitha potencialet, Sonida. Po marr drejtime. Cilat janë drejtimet themelore të ekonomisë shqiptare sot? Energjia, infrastruktura, bujqësia. Energjia potencialisht si një sektor? Jo vetëm potencialisht. Besoj se ne, ja kemi dalë në 3 vjet, të shenojmë zhvillime shumë të fuqishme në këtë fushë. Kur... Referoni dhe realizimeve konkrete apo vetëm projekteve? Jo. Projekte në realizime si për dhe atyre që fillojnë. Sepse, ju se mi gjë, nuk di doj vend tjetër që të ketë arritë një harë kohor 3 vjeçare të firmos me sektorin privat 110 kontrata për ndërtimin e rrëth 300 hidrocentraleve. Sa janë ndërtuar dhe sa janë në funksionim? Po, e drejt. Janë ndërtuar rrëth 18. Janë në ndërtim rrëth 33. Kanë filluar ndërtimin, në total, kanë filluar ndërtimin rreth 72. Por, këtë vit fillon vepra më e madhe, ose bëhet tendri, sepse tendri i tyre është gjatë, sigurisht që po. Vepra më e madhe që është ndërtuar ndonjëherë në historinë e këtij vendi, Kaskada e Devollit, me 1 miliard euro investime në një zimzhir 3 hidrocentrale njëri mas tjetrit. Pra, a bëm ne një hapje të fuqishme në drejtimin më themelor të zhvillimit të sotëm. Energjia është drejtimi numër 1 i zhvillimit. Dhe me gjasë do tjetë edhe për vite tjera, dhe do jetë për, jo, me, dhe është leksion i madh. Dhe leksioni i madh i kësaj krize cili është, një nga leksionet më të madhe kësaj krize është, se tërheqja nga komoditetit, dhe ideja se ato mund t'i blesh dhe t'i zëvendësosh, dhe nuk ka rëndësi, është një nga gabimet e mëdha që është bërë. Përpjekja për prodhimin e tyre, për krijimin e tyre në vend, është një garanci madhore për një zhvillim të qëndrueshëm. Dhe kur fillojnë të bëhen, kur nisin të bëhen rentabile, ideja është që janë fonde shumë të mobilizuara në sektorin energjetik, në infrastrukturë, siç u shprehët juve, kur fillojnë të bëhen fitimprus? Prit. Kur fillojnë të kontribuojnë realisht? Këto janë doradorës i shtohen sistemit energjitik. Për shembull, faza e parë e ashtës fillon shumë shpejt, punë 1 muaj, 2 muaj, një seri të voglash kanë filluar dhe janë lidhë me rjetin, se një agru akoma do inaugurohen, sepse janë në proces. Devolli fillon ndërtimin vitin që vjen, përfundon në 2017, për 5-6 kilometra tunele i tërin, të tjerë, Skavica, realisht po vihet në lëvizje, por me një projekt jo përmbytës shumë, me një projekt më, si tur, prodhon më pak, por përmbyt më pak, dhe më të sofistikuar si projekt. Mati, një kaskad për 4-5 hidrocentralesh, fillon së shpeti, edhe aju, Osumi, është në treg, Vjosa është në treg, e cila përbën kuroren e ujrave të mbetura shqiptare, në pjesën më të madhe për të bërë, zoti kryeminist. Le të themi që diku edhe një vit nga mandati i fundit nuk mund të shkoni dot me këtë virtyt, le të themi, si një arritje e rëndësishme. Jo, shkojmë me këtë virtyt. Pse shkojmë me këtë virtyt? Sepse kjo qeveri, pas 30 vitesh su ndërtua dot një hidrocentral. Është e para që gjeti një mekanizëm, gjeti një levë të fuqishme dhe nxiti ndërtime hidrocentralesh sa kur në njërë në historinë e këti vendi. Dhe kjo, përbën një, jo vetëm konturim, por konsolidim të mëtejshëm të zhvillimit jeshil të këti vendi. Pra, me prioritizimin e energjisë ujore, energjisë së rinovueshme. Shqipëria nga njëra anë po shfrytëzon, po shtron në vlerë aspektet e saj, potencialet e saj.
Shqipëria nga ana tjetër, po ecën në rrugën më të mirë të zhvillimit që rruga jeshile e zhvillimit, dhe që unë i besoj. Dhe së fundi, Shqipëria po bëhet model, dhe do bëhet model, i një superfuqie të vogël të energjisë së rinovueshme, sepse dora-dorës po ecet me erën, fatmirësisht, rëstudimet e nxjerrin Shqipërinë shumë përshtatshme për gjeotermikën, për energjinë gjeotermike, dhe ne jemi në tratativa me kompani të ndryshme për ndërtimin e termocentraleve mbi bazën e energjisë gjeotermike. Janë licencuar tre parqe ere dhe studimet tjera po vazhdojnë, natyrisht. Sërina, kjo nuk është koha më e mirë për investitorët ndërkombëtarë. Kjo është pikpyetja më e madhe. Për investitorët ndërkombëtarë. Kjo është pikpyetja më e madhe. Dhe me gjithate ja, me gjithate po fillojnë. Faktikisht, Statkraft e Norvegjisë dhe EVN-ja e Austrisë po fillojnë. Verbundi vazhdon punën. Një kompani tjetër prestigjioze austriake fillon së shpejti në librazh dhe po kjo kompani do filloj në lumejt e tjerë. Pra, nuk ka paq. Energia do tjetë... Leta qëmë. Nuk ka paq në lumejt ta. Po ndërtohen hidrocentralet dhe ujrat e Shqipërisë. Dora-dorës po kthehen në vlera për shqiptarë. Vetëm projekt i fanit. I fanit madhë dhe fanit vogël. Një projekt fantastik. Një projekt që parashikon bashkimin e tyre me tunel. Pra, pra, energjia po shëndrohet gradualisht, siç kishit infrastrukturën, po kuptoj, 2-3 vite më parë si lokomotivën e rritjes ekonomike, tashmë energjia ka marrë një prioritet. Gjatë sikur prioritetet vendosin pak dora-dorës, siç u shprehet ju, zoti kryeministër, dhe mund të mbivendosin dhe objektivat, sepse po me të njëjtën zell keni folur dhe për turizmin, për shembull. Dhe gjatë sikur mbivendosin projektet me njëri tjetrin, strategjitë, a janë të lidhur? Dhe nuk janë komplementare, por kundërshtare. A janë të lidhur? Janë shumë të lidhur. Janë shumë të lidhur njëri me tjetrin. Sepse, pse Shqipëria në vitin 2004 priti gjithsej 300.000 vizitorë dhe turistë? Në një kohë kur Shqipëria kishte së paku 1 milion emigrant në Europë dhe Shtetet Bashkuara. Sa priti në 2011? 4.100.000 qytetarë. 4.100.000 turistë dhe vizitorë. Kjo llogaritje si bëhet? Kjo llogaritje, ne kemi pikat e kufirit të cilë të regjistrojnë. Cili, pse vjen? Thjesht. Kjo është llogaritja më saktë. Ka një drojë për shifra që serviren, zoti kryeministër, sepse për shkak edhe të natyrës, edhe numrit të madh të emigrantëve që ka Shqipëria, e kështu me radhë konfundohet turisti me emigrantin. Dakor, jo. Emigranti është turist. Pse është turist? Pse s'vjen në 2004? Pse këta nuk vinin në 2004? Nuk donin familje tyre, i donin shumë. Nuk ishin mallë për Shqipërinë, kishin shumë. Po s'kish ku të vitin. Se Shqipëria s'kishte rrugë. Se Shqipëria s'kishte drita. Se Shqipëria s'kishte ujë. Kurse sot, ata vinë masivisht për të kalu pushimet. Dhe janë të mirë sa ardhën. Ata mendojnë edhe si, po ta marrin. Përveç se takojnë familjet e tyre, dhe kjo është një gjë shumë e rëndësishme. Por nga tjetër, këto para, pse të mos shkojnë të shpenzojnë vendin timun? Edhe kjo është një shtytje për ta. Zoti kryeministër, po. Pra, ky turizëm, po, por ama në qofë se s'do ishte ndërtu infrastruktura, në qofë se nuk ishte ndërtu infrastruktura, absolutisht nga 400.000 do mund të ishim gjithsej 600.000 dhe kur 4.000 në sa. Rritja nuk mund shkon të dojnë 4.000. Tjetër, shpondohë në Shqipëri. Ju keni lexuar, fundi dhjetorit i gjeti bjeshkë të namuna, malet më të cituara në Europë. Po, kompani turistike britanike deklaruan se ne kemi një eksplozion në kërkesat për bjeshkët e namura, që absolutisht nuk i kanë vizitua 500 shqiptarë përveç banorëve të tyre ka rrezik. Theme atë që është. Sonila, po të lexosh një libër të Johannes Hahn. Jo, do të dalim. Johannes Hahn ka një libër të viteve 1840 e sa, është një libër më të bukura të shkruar për Shqipërinë dhe shqiptarët. Ka qenë mik i vërtet në qëndrimin e tij, por çfarë thotë? Që janë këta? Pasi bën
ato vlerësimet e tij, thotë, këta një kombë, emigracioni dhe izolimi. Ky është mik, sepse ky nuk ka rezervuar fjalë të mirë pa shkruar kur ka mund të shkruaj ato. Por thot, këta një kombë emigracioni dhe ndaj dhe këngë tona tek lëndina e lodhëve apo gjethiu, se ne harrojmë. Ne kemi qenë pjesë e një pranorie dhe sot jemi më shumë në Turqi se në Shqipëri, si numër, ja tre herë, ja dy herë më shumë të paktën. Dhe izolimi, kjo është kurioze, kjo është interesante. Këtë në komë izolimi, thotë. Pse izolimi? Ne jemi njerëz të hapur me vete, nuk jemi të mbyllur, jemi mikpritë shumë dhe të janë të njohur. Izolimi se kemi jetuar në një vend shumë të vështirë dhe pa infrastrukturë. Njerëz që lindin dhe ka rrezik që dhe vdistin pa kaluar më shumë se një rreth tjetër me tutje. Ata që mbeteshin, ke qenë në njërë në frashër, nuk ke qenë, kam qenë unë. Me gjithë se jam e origjinë, ndë nuk kam qenë. Nuk ke qenë, ke qenë në frashër. Kam shkuar tre herë unë se për inspirim, për fushatë elektorale dhe për... Të shkosh në frashër. Ne aty i kemi, nga frashër i kemi doktrinart, shqiptarësis. E rilindjes. Por, shqiptarët që kanë vizituar frashërin, janë absolutisht të pakt. Pse? S'ka patur infrastrukturë. Shqiptarët që të kanë vizituar Shalen, janë shumë të pakt. Pse? S'ka patur infrastrukturë. Shqiptarët që kanë vizituar Bjeshtë e Namuna, përveç banorëve që banojnë rreth tyre, janë shumë të pakt. Pse? S'ka infrastrukturë. Të shkosh këtej në zonat për te Shëngjergjit, midis Librazhdit, Elbasanit dhe Peshkopis. Janë mahnitse. Problemi është s'ka infrastrukturë. Dhe kjo situatë ka imponuar izolimin të njerëzve, se këta shqiptarë nuk kanë shpirt e izolimin. Pra, çfarë po ndodhë me infrastrukturën? Po nxirren të gjitha këto zona nga një izolim i imponuar geografik. Dhe energjia e tregut që këto krijojnë, që kanë kudo potencialet, tani vjen me shpejtësi në qytete, në tregje. Shumë drejt, kryeministër. Patjetër, rruga është zhvillimi. Por ajo që shqetëson dhe nuk besoj se ka problem fakti që infrastruktura shkon deri në këto zona për t'u shtuar, për t'u potencuar vlerat e tyre, absolutisht për përmirësuar tregtin, për ndihmuar bujqësinë kështu me radhë. Shqetësimi është me çfarë fature vjen ky projekt kaq i rëndësishëm infrastrukturor dhe dytë ato të ardhurat që ju përmendët me shumë krenari, a janë shpërndar, a janë alokuar më bashkë ashtu siç dihet për përmirësuar cilësinë e jetës shqiptarëve, sepse po e thjeshtoj bisedën shumë. Edhe ku po e thjeshtoj bisedën zoti kryeministër, deri tek fakti që pensionistët nuk e morën dot shpërblimin e tyre në fund vitit kaluar. Deri tek fakti që ka një shqetësim a do të mund të ketë rritje pagash dhe pensionash këtë vit, në 2012-ën. A do të mundet që arsimi dhe shëndetësia të thithin fonde të mjaftueshme për përmirësuar cilësinë e jetës të shëndetit të shqiptarëve dhe edukimit që e keni prioritet? Pyetja është shumë e drejtë. Ku po shkojnë këto para me të cilët cilë unë përmenda. Më shumë se kur, në i herë në histori, këto para po shpërndahen në tërësi drejt shqiptarve. Në cilat mënyra? Është hera e parë në historinë e këtij vendi që investohet në mënyrën më intensive në zonat rurale. Para se unë të vija për herë të dytë në pushtet, unë gjeta konceptin që janë zona që s'ka pse të investohet. Nuk ja vlen të investohet. Zonat e asgjës. Elaboruan doktrinën e zonave të asgjës. Shqipëria nuk ka asnjë pamtok të asgjës për Sali Berishën. Dhe po investojmë. Do me thamë, po që se marim në total për këto zona, absolutisht të pakten, të minimumi 3 miliard euro janë investuar gjatë këture viteve në to. Sa kur në njëherë, po nërtojmë rrugët, po rruga është e gjithat, po nërtojmë shkolla, po nërtojmë ujësilësat,
këto janë të gjitha. Së dyti, është e vërtet dhe e dhimshme që këtë vit, për një arsye shumë të fort, nuk u shpërnda dot një bonus për pensionistët, por u rrit pensioni, më fale. Dy gjëra ndodhen këtë vit, që janë e para u vendos rritje pensioneve, në një kohë kur që të gjithë tjerët kanë vendosur ulje drastike të pensioneve. Ne absolutisht i rritëm. Së dyti, Sonida, sa ishte inflacioni vitit 2011? Më i ulti në njëherë, ulje rekord, 1.7. Çka do të thotë që... Rritja që keni bërë paga dhe pensioneve... Në realja se asë njërë tjetër. Pra, në qofë se nuk u bë një bonus, u rrit pensioni. Po nuk besoj se është bërë për këtë arsye. Pra është lënë shpërblimi. Ka një arsye. Jo, një arsye është problemi, ja tregoj. Cila është arsyeja? Arsyeja është problemi është ka probleme financiare shqiptare jo, po. Arsyeja është problemi ishte se ne u detyruam të dekretojmë me urgjencë 50 milion euro për keshin. Sepse një grop e zë historisë. Ishte, jo, ishte një thatësirë, siç e shohin gjithë shqiptarët, ndër më të mëdha. Por, për furnizim, nuk ka munguar qovë dhe një ditë të vetme, ka patur defekte dhe ka, por në absolute, sa të ketë në tregun, balkanik dhe europian, për të blej, ne të ta blej, dhe mbajnë parimin që çmim me shtrejt i energjisë, është mungesë e saj. Qeveria është e sigurt që nuk ka probleme me financat, i referojmë të dhe ankandit të zhvilluar, në cilin qeveria ka marrë një borxhe fat shkurtur, 12 mujor, me një normë gjatë lartë 7%. I referojmë fakti që banka botërore, e lartë është, gjithsesi. 6.27 ishte para, jo... Po, i fundit ditori. Ndërko, Banka Botërore sërisht u njoftua para pak ditësh me një tjetër kredi. Nga qeveria doli lajmi se kushte një kredi në kuadër të vendeve të cilat janë, se po është më afër vendeve të krizës, të mos e përjetojnë këtë gjë, pra siç është Shqipëria dhe Greqia. Ndërko që shtypi opozitare interpretoi dhe si një nevoj imediate të qeverisë për të kapërcyer efektet e një krize që është ulur tashmë. Absolutisht, ajo është vetëm një besim i Bankës Botërore dhe një investim që ajo bën në këtë vend të suksesshëm në reformat e saj. Nuk është frikë ndaj pasigurisë, por jo, është absolutisht mbështetje. Është vetëm mbështetje, mbështetje dhe mbështetje e shkëlqyer dhe ne e falnderojmë. Pse? Sepse Banka Botërore është sektori që mulon Shqipërinë, është shumë i lumtur që Shqipëria nuk ka rënë krizë. Por, Banka Botërore dhe institucionet ndërkombëtare e dinë që jo për shkak të Shqipërisë, po për shkak të krizës, financimi ndërkombëtar është vështërsuar. Sigurisht. Dhe kjo është arsyeja. Shtuar kostoja, po, është vështërsuar. Dhe kjo është arsyeja që ajo ndërhyn dhe ne jemi shumë një njojës me këtë ndërhyrje. Por nuk ka asgjë ka gjithçka të monitoruar në mënyrën më rigoroze, ne jemi shumë, kemi qenë shumë të vëmendshëm, ne e mbyllëm vitin pa rritje të borxhit, ne e mbyllëm vitin me deficit buxhetor 3.5%, në më të ultit në Europë. Do të mund t'i ruani kështu për 2012-ën për ta mbyllur dhe pjesën ekonomike, zoti Berisha? Me çdo kusht. Sa garanci jepni për atë rritje ekonomike të planifikuar? Me çfarë ju dëshironi këtë? Unë ju them me çdo kusht pse? Sepse ne të gjithë privatizimin e arshëm, nuk e përfshim në buxhet. Ne jemi zotuar para parlamentit. Referon me Alpetrolit? Të gjithëve. Alpetrolit, hidrocentralit, hidrocentralit vogël, çdo gjë tjetër. Ne normalisht, po do, normalisht duhet përfshim në buxhet ajo. Dhe thoja që buxhet duhet tjetë edhe 400 milion dolar, euro me i madha, po 300 milion euro me i madhë. Jo. Pra një garanci është kjo? Po. Nuk i përfshim, i tham parlamentit që ne nuk i shpenzojmë ato pa i përktu. Se ashtu duhet. Tjetër garanci, zoti kryeminist, në një ekonomi që bazohet edhe tek eksportet, po eksportet janë të ndërvarura nga kërkesa jashtme. Një ekonomi që bazohet tek investimet e huaja që jo, kanë nga tregu. Jo, bazohet një ekonomi që ndonë se nuk është shpallur e udhëhequr nga eksportet, po ka dyfishuar eksportet pranë dy viteve. Kjo trump, sepse eksporti varet nga kërkesa e huaj, zoti kryeminist, eksport me vende të cilat janë praktikisht janë në vështirësi. Ku janë eksportet? Disa janë në këto vende që janë në vështirësi, tjera janë disa vende që po lulëzojnë. Se sot, po t'i referohemi, Dominik Mojsi, harta e emocioneve është pak e ndryshme. Diku është geopolitika e shpresës, diku jo e shpresës, po
e dëshprimit e me radhë, kështu që ne po eksportojmë fuqishëm, por edhe njërë theksojmë, nuk do t'jemi, dhe unë nuk jam i mbështetës i export driving, i ekonomisë së bazuar në eksporte. Ekonomia duhet jetë e lirë dhe të e hapur, kaq. Vetëm kaq. Pra liria është kyçi i suksesit. Dhe ne kemi realizuar këtë. Pavarësisht se ka vende në glob, zoti kryeministri, që po na japin leksione të kundërta, edhe aty ku nuk ka liri, pas ka zhvillim ekonomik. Mos harro. Jo, dy standarde. Është fjala për Kinën. Për Kinën. Jo, është ndryshe. Kina e para Deng Xiaopingit ishte Kina e urisë dhe mjerimit. Kina e pas Deng Xiaopingit është Kina e zhvillimit dhe e bumit ekonomik. Vetëm çfarë solli? Sepse perestrojka e Deng se perestrojka e Deng Xiaopingit solli lirinë ekonomike dhe askush nuk mund të mohojë se është liria ekonomike në themel të bumit ekonomik kinez. Dhe nuk është planifikimi socialist në themel të ti, është absolutisht liria ekonomike. Dhe po të shkosh në Kin, shef se si gëllon, në çdo skaj, në çdo qoshe, kapitalizmi që kinezët e quajnë social... I ven një epitet socialist, por që ajë në të vërtet, është një nga... Ajë është i bazuar absolutisht në një nga format më të zgjeruara të lirisë ekonomike. Përpiqet dhe mund të ketë probleme tjera se thonë jo, Kina subvencionon Kina dhe. Po, Kina ka patur dy periudha. Pre-Deng Xiaoping, post-Deng Xiaoping. Dhe perestrojka e Deng Xiaopingit ishte perestrojka ekonomike, ishte ajo që solli lirinë ekonomike aty. Dhe kjo ka sjell që ky model ekonomik sot është një model që faktikisht ka garantuar rritje ekonomike të pa precedent, edhe ka zhvendosur që ka ndodhur sot. Bota, po zhvendoset drejtasis. Kina, te i kaloj të gjitha fuqit tjera dhe ka dal e dyta pas shteteve të bashkuara. Brazili, te i kaloj Britaninë e Madhe. India, po ecën me shpejtësi, faktikisht. Sepse aty po zhvendosen fabrikat, aty po zhvendoset prodhimi botror, por po solo për efektin numerik të jashtëzakonshëm. Se po ndodh kjo, se po ndodh kjo, se si shpjegohet pse po ndodh kjo? Tu është problemi. Po ndodh se janë kushtet më të favorshme. Janë sistemi prendimor sot flitet për botën post-predimore. Dhe kjo është një realitet. Është absolutisht një realitet. Ka një autor, dy autor që shkruan një libër para 2-3 vjetësh, në cilën faktojnë se çdo 20 vjet ndodhin transformime epokale në botë. Edhe e marrin që nga shekulli i 19, kur mbizotronte Pax Britannica, dhe se si Pax Britannica u zëvendësua me Pax të dy fuqive tjera, dhe se si më vonë u vendosën dy balanca, dhe se si ato u prishën dhe erdhi bota u bë unipolare me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe në radhë. Pra, këto 20 vite ka ndodhur zhvendosje shumë të mëdha. Dhe ka sjell tani konfrontim në dy modeleve. Kjo është e vërtetë. Modeli të tregjeve në rritje, emerging market, dhe modeli prendimor. Modeli prendimor. Edhe vetë modeli prendimor është me dy shpejtësi, kemi... Jo, modeli prendimor dhe bota prendimore. Në një vlerësim është jo ideal, por absolutisht, gjë më të mirë në historitë njerëzimit nuk ka patur. Sepse u bazuar në liritë të drejtat njerëzore. Sepse u bazuar dhe prodhoi standardet më të mira për botën, që tërpunëse u përqafuan kudo apo su përqafuan. Jo, po problemi është, zotë kryeminister, se jetoj jashtë mundësisë reale, bravo, atë që vuajmë jo, sot. Jo, problemi është, më ndryshe pak. Problemi është se
u ignoruan reformat. Merita e madhe e kapitalizmit është se është sistem i reformushëm. Këtu duhet kishtë patur një vëmendje të madhe, se kriza që është sot, nuk është kriza euro. Është euros, po jo vetëm euros. Jo, absolutisht së vetëm euros. Është realisht një problem serios në model ekonomik. Ka një diskordancë shumë të madhe midis vlerave të krijuara dhe faturës sociale. Fatura sociale shumë e rëndë. Për vite me radhë, të shtete kanë njëtuar me logikën faturës sociale. Pra kanë krijuar një lloj, një gjysëm parajsë stoksore këto. Të themi atë që është, nuk ka isu kur model ka që mirë në histori. Në gjitha aspekte. Por model që peshoj rëndë mbi super e taks paguzve. Po. Dhe tani, po fillojnë reformat. Dhe unë jam i bindur, jam shumë i bindur, se janë reforma me masa shtrënguese shumë të forta, jo shumë. Me rregulla fiskale dhe Shqipëria e vogël që synon të futet nën çatinë europiane, sigurisht që nuk mund të jetë e paprekur. Zoti kryeministër, vetëm me një përgjigje. Krizës sot ne jemi në periferi, në tangencë, në largim apo rrezikojmë 2012-ën të përfshijemi? Shqipëria? Për 2012-ën. Nuk do përfshihet krizë. Dakord. Për këtë kam bindje të thellë. Do mund të përballet me sukses me pasojat e saj. Pasojat janë sigurisht. Por Shqipëria nuk do bjerë recesion dhe Shqipëria do të eci përkundrazi, unë parashikoj një vit. Këtë vit, një vit më të mirë se vitin që shkoi. Më të mirë se vitin që shkoi. Zoti kryeministër, natyrisht që merr rëndësi ekonomia për mirëqenien e qytetarëve, merr një rëndësi edhe në planin tjetër sepse ndërlidhja e saj me politikën është shumë e fortë. Ne kemi parë raste se si politika ka penguar shpeshherë ekonominë të avancojë, por i druhemi dhe kemi frikë se ndoshta mund të jetë ekonomia me ndonjë kolaps papritur, me ndonjë krizë papritur e cila mund të ndikojë më pas edhe politikisht. Dhe ne po shohim se çfarë po ndodh në vende si Greqia, Italia, ku politikanët e kanë lënë vendin teknicienve dhe kanë shkaktuar edhe trazira politike. Andaj dhe merr rëndësi shumë të madhe parashikimi që u bëni për 2012-ën, që ajo klim pozitive, me cilën e mbyllët vitin e kaluar në një marrëveshje me Partinë Socialiste dhe me opozitën shqiptare, të mos bëhet subjekt i një ngërçi të ri për këtë arsye. Unë mendoj se ajo ishte një arritje, siç kishte viti kaluar, një ngjarje ndër më tragjike e 21 janarit. Një tentativë. Jemi në një vjeçari. Një tentativë për të marrë pushtet me dhunë dhe për të zgjatë mandate me dhunë. Drejtësia ende nuk ka folur. Tesha, ne unë bëj vlerësimin tim politik. Drejtësia është duke folur, s'po e pengon njerëj. Drejtësia vazhdon punën e vet. Po aty ai skenar zhvilluar para në sytë të gjithë botës dhe ka konkluzione të mëdha të organizimeve ndërkombëtare për këtë problem. Fakti që ka një vit pa një vendim drejtësie, si e konsideroni? Demokracia, shiko, demokracia ka gjithnjë vështirësitë e veta, po prapë nuk ka zëvendësi. E rëndësishme është që gjatë gjithë kësaj periudhe është pritur dhe po pritet, ka një komision parlamentar, edhe ai i vendosur. Ka shtyrë disa herë mandatin. Shumë drejt, shumë mirë ka bërë, se ka shtyrë mandatin, në mënyrë që të mos krijohet për shtypje se po i bëhet presion drejtësisë, po presim, nuk dim asgjë për rezultatin drejtarishëm, asnjë gjë fare. Nuk ka asnjë komunikim, nuk ka asnjë njoftim, do më thanë se ku janë hetimet për organizatorët, për autorët, për sponsorizuesit, për gjitha këto, me gjithate, kjo është çështje e drejtësisë, për sa kohë qëndron në duart e drejtësisë, ne me durim presim verdiktin. Por, askush mbi tokë së mund të bëhoj se një kryeministër në detyrë u rrethue për orë të tërë dhe se u përdorën format e dhunës e tjere tjere, po kjo është jetim tani dhe unë nuk e qoj me tutje këte punë. Dhe se ka një zinxhir të pa fund faktesh për këte, shqiptarët folen për këte problem, politikisht me datën 8 maj, drejtësia do thotë fjalën e vetë. Përveç kësaj,
kishte fundin e vitit, verdikti shqiptarve bëri që të nxirren mësimet e duhura, u arrit një marrëveshje, konstatoi se Komisioni Venecia dhe Odiri organizuan një takim ku ishte e pranishme kryetaria e parlamentit, përfaqësuesi ynë atje, përfaqësues tani, por dhe të opozitës. U hartoi një dokument jashtëzakonisht serioz, pune për këtë punë, konstatoi me kënaqësi se opozita këto dy javët e fundit ka bërë një evolucion pozitiv në drejtim, ka pranuar votimin elektronik, për cilin jam, e garantoj që jam gati të mobilizoj për të bletë teknologjinë më të mirë si qeveri, ka pranuar një propozim dhe një qëllim ton të kahershëm për të kriju, për të dhënë mundësi emigrantëve të votojnë, dhe garantoj që do bëj gjithçka. Mund ta rjetë për 2013-ën kjo gjë? Po të jetë vullneti, gjithçka bëhet. I qëndroni... Pra, unë e shoh që procesi po ecën, dhe ecën në frymën deri tani. Opozita ecën në frymën e përpjekjes për t'i shtyrë përpara këto. Opozita solli avokatin e popullit, që dy vjet është se kishte pru, një vit e gjysëm, e prita, e sigurova që për mua marrëveshja është shumë e rëndësishme, do kesh mbështetje të plot, aq sa është në dorë të qeverisë për ndarjen tuaj. Pra unë them se po ecët në një... Pra kemi hyrë në kushtet e një normaliteti demokratik, por derisa dhe opozita tashmë është në institucione. Unë mund ta them se po. Folët pak më parë për disa elementë të reformës zgjedhore, unë po e bëj pyetjen në këtë formë, a do të mund ajo të përfundojë në mars dhe i qëndroni idesë që keni thënë në kryet herës se le ta shkruaj opozita reformën zgjedhore dhe unë do ta miratoj atë. Dakor, por si ka qenë kjo? Deklarata ime ka qenë e dy anshme. Ka qenë dy propozime. Në qoftë se opozita don ta shkruaj reformën zgjedhore, ta shkruaj, ta dërgoj në Komision të Venecis dhe Nodirë, dhe unë absolutisht do të votoja pa asë një vrejtje. Pa asë një kushtë. Opozita nuk e pranoj këte. Pse nuk e pranoj këte? Se... Kujdes më sprish një pacjen e arritur, opozita, jo, s'ka nuk e prish, po opozita ka një gjë. Se më kujtove prapë të Dominik Mojsi. Opozita është në fazën e kurbanit. E bëri islamin kurban, dhe tani, thatë mos bëj kurban tjetër. Dhe nuk e pranoj këte. Jo, tha, nuk e shkrujmë një. Nuk e shkrujmë. E ka refuzuar këte variant. Varianti tjetër pasaj është variant pune përbashkët. Ulljan Tryez. Po, Ulljan Tryez dhe pune përbashkët. Pune përbashkët është respekt reciprok. Dhe s'mund t'jetë ndryshe, se ti nuk mund t'ullë, as kur s'mund mund t'aftosh opozitën t'a ullë ishte pozita inferiore, po as pozita superiore, do t'a ullë pozita barabarta. I në t'hapë për diskutuar çdo element, për shëmbull, opozita ka bërë një propozim për Komisioni Qendror Zgjedhjeve në një takim që është zhvilluar dje me dispartive aleate të opozitës, për përbërjen e Komisioni Qendror Zgjedhjeve. Tre formula, mund të jenë pjestar të gjukatës lartë, të trupës gjukuese, mund të jenë me një bërës peshim me disë të dy palve, i depolitizuar se Komisioni Qendror Zgjedhjeve, jeni të hapur për të gjitha opcionet? O, tani, nuk duhet bëj komente unë, se një opozit që sulmon çdo ditë e gërësisht gjukatësit, a mund të thosht i mua? A mund të më thori ju mua se si do të pranoj ajo antarë të gjukatë të gjysorë nga Komisioni Qendror Zgjedhjeve? Në rrasë e propozon. Përveç kësaj, është pushteti pavarë. Edhe absolutisht nuk e lejon kushtetuta gjukatësit të kryej asnjë detyrë tjetër përveç gjukatësit. Pra e shikoni pa mundur një trup gjysore në vendin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve? Tani, unë, po ne nuk po shkruajmë këtu rubrikën e George Orwellit. Ne po punojmë për standardet ose BO Odirit të Komisionit Venecias. Dhe ato, fatmirësisht kemi këshilltar aty për tyre, do të thënë të huaj. Dhe unë jam në çdo gjë le të diskutohet, nuk ka rëndësi. Vlen kjo gjë edhe për sistemin zgjedhor, zoti Berisha? Jo, sistemi nuk vlen sepse nuk pranoj kushtetutën e kishës. Unë i qëndroj... Korektimi kombëtar nuk do të kërkon të ndryshim të... Jo, nuk pranoj asnjë ndryshim. Jo, një korrigjim kombëtar i sistemit profesional rajonal. Sistemi që kemi, për hirë zë vërtetës, do të aqyë një merit për bashkë
po do aqo një merit përbashkët me Tiranën këtë. Thema të qërë, pse? Sepse ne punë një sistem që përjashtun disa pasoja jo të këndshme geografike. E bëmë një shumë. Dhe tani, të gjitha zonat e vendit kanë spektrin e tyre politik në parlament. Dhe kjo përbën një zhvillim shumë pozitiv. Bëhet shumë e vështirë për forcat e reja për të fyrë, zoti kryeministri? Forcat e reja? Jo, forcat e reja janë koalicionet. Janë koalicionet, me forcat e reja ecet me koalicionet. Me një korektim kombëtar ju jep e shansi të gjithave të provonin veten dhe mos shkonin dhe vota dëm. Ka dhe një parim përfaqësimi dhe një parim barazie. Në kushtetut nuk e prek. Pse? Nuk ka gjë më jo serioze. Se të menosh të ndryshosh kushtetutën çdo 3-4 vjet. Nuk e kam shkruar unë atë kushtetut. E kanë shkruar kundërshtarët e mi. E kam kundërshtue, u kam bërë thirrje shqiptarëve, mos dilni dhe shqiptarët me ndigjuan mua. Dije se që është bërë me te. Me gjithate, hyri në fuqi, unë nuk e vendë diskutim. Ndaj dhe, i bëm një pa ndryshime, i bëm disa ndryshime shumë të mira dhe të domosdoshme. Të edhe punë se, Zoti Rama është penduar, në regu normal, zdo të gjithë, tani me mua kushtetuta në ndryshime. Ata që donë të ndryshojnë kushtetutën, ata do të allogorisin atë, të fitojnë 2/3, se unë nuk e ndryshoj kushtetutën. Nuk me duket, unë jam një ish president. Jam një ish president që 6 vjetëri, sa kam qenë president unë kam nejt me një liber, që si shte kushtetu, ishte ligje kushtetuose. Ate unë baja në togullin në shdo ditë. Dhe unë nuk kam atë sens që mund të ndryshoj kushtetuta, si që me këte vitë më teket kështu, pas të vjetë më teket në jakë. Por hirtë parimeve politike dhe të zhvillimeve të momentit, ne kemi parë klasën politike të agjigjuën e përbashkët dhe në intimidoj kushtetutën. Po, kushtetuta shqiptare është një kushtetut thelësisht demokratike. Dhe ju s'ke një gjuë... Shështi dhe vullneti, nuk është vetëm në gërë, është në frymë. Një minut. Dhe shpesher pikërish në frymë gjëndër vakume të cilat... Se ne dolvizim një diçka që e kemi të mirë, që e kemi shumë të mirë, që s'ke një gjuë një kritik nërkomtare absolute për te. As dhe një të vetme, përverse pozitive. Pse ne këtë monarke të ligjeve të Shqipërisë duhem të atë shkurorzojmë sa e në teket? Për të një të në arsye, pëse marveshjet politike janë ngritur në kushtetutën, zoti kryeminist, dhe ju keni qënë protagonist? Problemi është që thjesht, undryshue, pastaj do të ndjesht në dëndëte. Do të ndjesht kokë ullur pa asaj. Do të ndjesht gjithni në dëndëte. I qëndron ides për të respektuar dokumentin themeltar dhe për çështjen e zgjedhjes presidentit, pra një president kushtetues? Absolut. Dhe asë një formë tjetër. Mund të kryqëzohet ideja presidentit kushtetues me idenë një presidenti konsensual, tashmë dhe ambasadorët të rëndësishëm të OSBE-s, të Bashkimit Evropian, janë shprehur duke përdorë pikërisht termin konsensual. Tani, respekti im për ambasadorët është shumë i madh. Dhe e them këtë me seriozitetin më të madh. Respekti im për kushtetutën e vendit tim është absolut. Edhe e them këte me sërështetin dhe kushtetuta në tre raundet e para presidentin e ka në thelb një konsensus për bashkët për desa kërkon të 14 vota. Nuk e shikoni një proces të paktën konsensual. Unë nuk po them fare se nuk është me... Unë po them proces kushtetuës sonida. Proces kushtetuës. Pra, nuk ju ndalon që nesër me opozitën të hyni një procesit të përbashkët, për shëmbull ka propozuar Partia Socialiste, një proces transparentës e i përzidin avokatit popullit, ku të përcaktojnë kriteret ligjore, politike, morale. Një proces, sepse ishte kritë rëthan tjetër. Në qofë se do ma servirë kushtë i proces, atër do më falë se do bëjë një sjarim. Të pakten 4 persona, ka nërë në zyren time, duke mu thamë mua, që a jeni ju dakord nga Partia Socialiste që unë t'jem avokat i kokullit. Kur, ka ndodhë kjo? Para zgjedhjes së këtij zotërisë. Para zgjedhjes së këtij zotërisë. Dhe unë kam patur një përgjigje për ta. Unë do pranoj çdo kandidat, fatmirësisht edhe e kanë thënë. Fatmirësisht e kanë patur në karakter dhe kanë pohue. Unë do pranoj çdo kandidat që të paraqes Partia Socialiste.
A është i gatshëm Zoti Rama të thotë që u do pranoj çdo kandidat që do paraqesë Partia Demokratike për presidentin? Këtë pyetni Zotin Rama. Sepse ka një minutë. Po, prit. Mm-hmm. Por mm-hmm. instinkti edhe eksperienca më shtynë të mua që para se të dilim nga zyra të them, shiko, nga unë keni këte, po aju nuk do u propozoj. Dhe u doli si që thash. Nuk soli asë njerin për i tyre. Pa çka se u kishtë thënë, unë jam dakord, po t'jetë dakord aji. Sepse procesi nuk e drejtoj Zotin Rama, kishtë një komision, dhe komisioni vendosim i bazën e... Edhe nuk e pyetën fare Zotin Rama dhe atë komisioni. Kriterëve. Po, tani, unë i di ca mikrodrama që ka ndodha aty brenda me këto probleme, po nuk do të merrem me to. Unë nuk besoj se Zoti Toto Zani erdhi në parlament pa vullnetin e kryetarit të Partisë Socialiste. Dhe kjo është e sigurt që nuk ka ardhur pa vullnetin e tij. Pra, a është Zoti Rama Sali Berisha? Jo, absolutisht. Unë e pranova. E pranova, pse e pranova avokatin? Presupozohet nga Partia Socialiste që rëndësia e postit avokatit popullit nuk mund të jetë e njëjtë me atë të kryeve të institucioneve të tjera. Sepse unë nuk kisha votat. Po të kisha unë 84 vota, nuk soja. Nuk e pranonit? Jo, nuk ja soja aty. Apo lidhet kjo me rëndësinë që kanë vetvete për zhvillimet politike posti avokatit? Jo, posti avokatit. Po të kisha 84 vota, unë mund të bëja këtë, mund të soja Zoti Rama. Urdo janë to 4 kandidatura, cilin do të kishe më të pëlqyrë, siç kemi bërë me kryetarin e Komisionit të Zgjedhjeve. Ky kryetar i Komisionit të Zgjedhjeve, ky zotria, Ristani, Albert Ristani, ky është konsensual, absolutisht, sa që është Subashi, sa që ratë atyre. Po të tërë problem se a i këthem shpimën konsensusit, unë i qëndroj. Tani vim të avokati. I thashë, sile nuk ve kandidat rivalë. Nuk i thash bje 3 kandidat. Jo. Nuk i thash sill 4 kandidat. As 2. Sill kandidatin që don, unë do ta votoj. Të ketë vetëm të kusht mos e ketë asgjë tjetër. Po nuk mund të vjet. Prit një minutë. Po. Një minutë. Mm-hmm. Tani është i gatshëm Zoti Rama të thotë që sill presidentin që don. S'mblen analogjia zoti kryeministër sepse e para janë dy poste që nuk mund të bëhen special. Po kur je minorancë, vlen analogjia? Jo. Vlen unë pranoj që nuk ka asgjë antiligjore në këtë histori, po ai më gjuat ju me shumë të drejtë. Avokati popullit deklaroi që unë kam marrë 127 vota. Po. Dhe unë do i qëndroj votës. A nuk erdhi ky mirëfiltas nga Partia Socialiste? Erdhi. Pra, a i takon Zotit Rama në qofë se donë të bëj, të tregoj se ka një ndryshim, dhe jo t'i bjeri mundit me kokë, si që është në traditën e ti më klasike, se ka me borë me kryu probleme që të gjitha i humbet atë, por shpune titën, nuk po mirat në... E ka atë, man, e ka atë. Tani kryu probleme presidenti, a i këndë gjohë media titën, që meren shdo ditë, i nëzit i frynë, dhe kujton se do të ndjerë gjë. Po lërë se nëzirë do të gjërë më apurë. Jo, kjo është shqetim... Është e faktuar që Sali Berisha i qëndron kushtetutës. Jam shumë dakord që i qëndron kushtetutës, nga pikpamja ligjore nuk ka asnjë lloj arsyetimi i cili mund të vlente në këtë rast dhe të jepte një lloj shpjegimi, por ka një kosto politike. Partia Socialiste presupozon që zgjedhja e presidentit në mënyrë të njëanshme, me një shumicë të thjeshtë, do të krijonte një republikë partiake, do të përqendrohej pushtetin në një dorë. Me pelqim të plot të Zotit Rama. Po, gjithçka është bërë me votën e socialistëve për kushtetutën në parlament. Por dakord. Ju mendoni që ju krijon një kosto politike Zoti Berisha? Kaq shumë përqendrim pushteti në dorë në vitin 2012. Më fal, asnjë lloj kostoje politike. Presidenti duhet të jetë njëri kushtetutës. Dhe në qofë se presidenti zbaton, më falë minutë. Zonjë, në qofë se presidenti, fërse po flasë të mbryrë, konceptor rolin e ti si një luft me majorancën, a i bën një luft me mbullit e erës, dhe hynë dhe del nga skena si një donë kishë. Në të dhe kundër të majorancën luft me presidentin. Jo, të lutë, një minutë. Jo, të lutë, një minutë. Një minutë, ta gjimë po flasë, mund tjetë kjo. Po faktet janë fakte. Dhe analiza është analizë. Analiza është analizë. Po në qofë se presidenti i ven vetës detyrë të luftoj majorancën, a i përfunon bën një luft me mullit e erës. Se majorancë është majorancë. Ka të gjitha atributet për të vendosur
në mënyrë sovrane në parlamentin e vendit. Detyra e presidentit është, në shtetë bashkuara ka një president, edhe është republika me sukses për presidenciale në botë, absolutisht. Ka një president, i zgjedhur nga populli, me atribute kushtetuese republikë presidenciale, i cili negocion, dhe i ndjek rëndom, nga mëngjezi gjerë në darë, dhe më njëherë gjerë një të natës, dhe me vonë, në kundërshtart e ti. Palema me të vetët po e po. Palema me të vetët po e po. Jo se presidenti e konsideron vetën se nuk ka punë me majorancën, ai faktikisht rritësin ka fazë. Ashtë më mirë që nuk ka punë me majorancën. Jo, se ligjit e vetit, jo, se të vërtet, se të vërtet falë, jo, ke gabim. Mo shiko, nuk është problem për rasin konkret, se rasin konkreti, ku nuk kam asë një, ishte gabur shumë. Për si demerita e presidentit është të negocioj, të përpiqet të cikë të gjej ekuilibra, të përpiqet midis palve, por naturisht. Dhe bën këtë më lehtësisht një figurë politike e lartë, një forcë politike, apo një figurë jo politike konsensuale midis palve. Të bëj këtë presidenti mund të përmbush se i ka disa funksion. Për shembull, presidenti është kryeministri i drejtësisë. Sigurisht. Është kryeministri i drejtësisë. Emërimet në gjyqësor. Patjetër. Po emërimet që i ka me parlamentin. Presidenti detyrimisht i negocion. Po ti shau. Po ti shau në sepse kjo kushtetut. Ligjit e para kushtetuese nuk t'ja lidhin presidentit, një të tretë lidhin presidentit, një të tretë lidhin parlamentit, një të tretë lidhin trupë gjyqësore. Ka forma të ndryshme. Kurse kjo kushtetut që ja jep të gjitha presidentit, por që të gjitha të votuara në parlament, mora këtë rast, unë gjykoj se presidentit në emër të kushtetutës, pale që ka dhe vendime gjyratë kushtetuese, zhvillon negociatat. Dhe në negociata përpiqet jo në konfrontime, por përpiqet në ekuilibra. Përpiqet në ekuilibra. Pra ka një shkeli kushtetute fakti që presidenti, po i referohem rastit konkret, nuk ka negociuar me parlamentin të kandidatura? Tani, presidenti është në 6 muajt e fundit ti, preferoj mos las asnjë fjalë për te. Ta lëm këto 6 muajt, se presidenti, se 6 muajt e fundit janë periudhë nuk duhet të... Mund të prodhin një ngërç këto 6 muaj, zoti? Për shembull, i referohem edhe emërimeve të ambasadorëve, është një ngërç tipik i marrëdhënieve midis presidencës dhe qeverisë. Demokracia nuk është se s'ka probleme, por e vërteta është që probleme ka kudo në botë. Jo, po problemet jo, që i shfaqen demokracisë si dhe vetëm me shumë demokraci, zoti? Probleme, priti minutë. Probleme ka, sot fatmirësisht është një botë e hapur. Dhe njeriu mund të lexoj për praktikën e çdo kryeministi, të çdo presidenti, dhe ky është një realitet shumë fatlu. Nuk them unë që nuk ka probleme këtu, por probleme plotësisht të kapërcyeshme, dhe të kapërcyeshme në mënyrë demokratike. Po në mënyrë demokratike? Vetëm në mënyrë demokratike. Vetëm në mënyrë demokratike. Zoti kryeministri... Dhe kjo është merita. Po. Tani, zotëria, është 6 mujorin e fundit, nuk me duket e fishme këj qenërim që mbahet në mediat e vendit duke e shdruate në një gjithë pakalur. Që në tanë me të? Do me thanë, sepse në qofë se ti janë në diskutim gjdo dit institucionin, faktikisht i dëmton vetën. Si e dëmton vetën? Dëmton vetën se institucioni kushtetus i presidencës është institucion i rëndësishëm për çdo qytetar shqiptar. Absolutisht. Për shtetin, për vendin. Kreu më i lartë i shtetit. Po. Po në qofë se bënd të paqenë si që bëjnë tani. Rëndom një stuhi e fuqishme lidhur me zgjedhjen, mos zgjedhjen, kandidimin, mos kandidimin, gjitha këto. Këto që farë bëjnë?
Kto de facto, politikisht e asgjësoj. Interesi kujt është këtë mësoj këtë mund? Jasë kërkujt, jasë një qytetari. Sigurisht, qytetari këtë droj ka, që mënyra se si është ndërtuar debati dhe duke njënë martënit opozitës dhe maturansës, a mund të shëndrohet ky, a mund të shëndrohet kjo gjë, në arsye e një ngërçi të ri në një vit që nuk është zgjedhje është për fatë mirë. Këtë debat, kush po e udhëheq këtë debat? Kush po e nëzit këtë debat? Unë jam një qëndrimi krejt tjetër. Unë jam për respektimin e institucionit të presidencës, pavarësisht se kush është aty. Jo, ka rëndësi kush është aty, zotë Gërisha. Jo, më falim, nuk mund të bëje hipokritin, tani të them se kimizmi im ka ato. Ka rëndësi sepse dhe raporti majorancës me presidencën, si institucion, është një raport që lidhet me profilin e titularit, me natyrën e titularit, cilën e di gjëtëse për ju dhe... Presidenti e ka zgjidhë në mënyrën më ekzemplare këtë çështje. Zgjidhja e tij ishte unike. Savuri ndeshët në atë karrike, nuk pyeti ma se ekziston majoranca. Ska s'ti dokument që pyeti. Qëfar prisni të bënte, zoti Berisha? Regu. Qëfar prisni të bënte? Asnjë gjë fare. Të sillej si nën kryetari i Partisë Demokratike edhe në kryet të shtetit? Prisja të bënte atë që duhet ta bënte. Duhet ishte një negociator i fuqishëm për të gjitha problemet dhe nuk duhet mendonte ndryshe se do mund të shtyn të para duke u kundërvu majorancës. Në interesin e ti më të mirë, në interesin e ti më të mirë. Por, kjo nuk ka rëndësi për mua. Sa i bërë një zgjidhje me cilën nuk ju imponuë, absolutisht jo. E zgjidhjeve, është problem tërësisht i ti. Por, cili është rezultati pastaj? Në qofë se në nënkuptohet që presidenti është në atë funksion për të blokuar veten e tij, ajo është një gjë tjetër. Ky është koncepti më primitiv. Presidenti nuk është, dhe pushteti nuk është kur për të blokuar, pushteti është për të ushtruar për përputhje me ligjin. Pra ju mendoni që presidenti nuk është sjellur në përputhje me ligjin, nuk ka respektuar kushtetutën. Jo, nuk do të falim. Kur them është për pushteti sër për të bllokuar, por është për të ushtruar, domethënë nuk mund të ushtrohet në çdo kusht, do të ushtrohet sipas ligjeve. Por në qoftë se një president zgjedh për të bllokuar veten, sepse unë mund të bëj pa majorancë, mund të rish aty. Po problemi është se blokon veten. Se majoranca, sepse janë të ndara gjëra. Ju shprehët që kanë vendosur këto 6 muaj të mos flasin lidhje me këtë çështje vetëm kur garet. Në tërësi unë nuk flas. Në tërësi unë nuk flas. Por ka disa momente të cilat e bëjnë të nevojshme diskutimin. Jo për procedurën përse të zgjedhjes së presidentit, po edhe me figurën e tij. Po më informojnë që zoti Bamir Topi ka qenë i ftuar në një emision humoristik fiks fare në Top Channel, mos gaboj. Ka qenë pjesëmarrës, si duket normale që kreu më lart i shtetit jetë pjesë e një programi të tillë? Qoftë në raportin që ai ndërton me median, në raport me publikun dhe në raport me atë çka ai përcjell si simbol unitetit kombit. Tani po të më kërkosh të komentoj, mund të kisha komentet e mija, por kam vendosur që këto 6 muaj, se po e rënojnë institucionin, nuk kam hallin e personit unë. Unë kam hallin e institucionit më shumë. Institucioni i presidencës është institucion i çmuar, i vlerësuar, i rëndësishëm, për çdo qytetar, nga qytetari te kryeministri. Sa do ta vlerësoni me kandidaturat që do të paraqisni? Vijoni të qëndroni des për një kandidaturë të lartë politike nga Partia Demokratike? Unë mendoj se ose fjalët ishin se do e paraqiste Partia Socialiste. Pasi votoi për Edi Ramën, zërat u shtuan shumë. Po se ku u thyen arrat këte nuk e mora vesh. Por nuk ka rëndësi. Në mund të paraqesë garën, mund të kthej në atë proces transparentës që ju nuk e pranoni, mund të bëj brënda vetës dhe dali me një kandidaturë. Po, duhet që të ketë sa firma e
ka kushtetu të atë proces, do tjetë proces kushtetus, por fakti është që, fakti është, më këta njështë, që në Parti Socialiste u zhvillu një debat i egër për këtë çështje. Dhe u fitoj rryma që e kundërshton. Sepse kemi të bëjmë me një kapërcim ylberi për Edi Ramën. Në që sens? Pas 8 majit. Pas 8 majit. Jo njëherë, po disa herë është zbrapsur mërënda në partijaj. është zbrapsur. Erdi kandidatura e Salisheut, e kishte e premtuar. Dhe kompromisi që abstenim. Kishte bërë premtime, dhe, por nuk ja pranuar. Exakt, jo. I thamë në absolut e jo. Me gjithate, arriti, prapë të imponoj abstenimin. Kishte ja kishte premtuar këtë gjë? 100%, pa diskutim. Por prap... Shumë djeni keni për zhvillimet brenda Parti Socialiste, zoti Berisha. Urdo? Shumë djeni keni për zhvillimet brenda Parti Socialiste. Po jetoni një botë transparente. Pastaj, që fse ka njëri, që mund të zohet më kolajnë të botë, është Edi Ramë. E ka dhe. Këtë tjetë fatë për du, që keni rivalin e drejtë për drejtë. Sepse a i bon gjithin në ciu-ciu. Këtë tjetë fatë për du. A i cëtëronë. Bërin më shumë njerëz në shprehje Zoti Rama. Problemi, metoda teknologjike dhe ju vetë si mbështetës e Shqipërisë digjitale do t'jeni kënaqur që i kënaqur jam shumë. Komunikohet për mirë, më vjen mirë që i gjeti vetë. Prandaj dhe problemi është këtu. I premtoj sa që ti jep votë. Ti jep zemrën. Po, ai që ti jep votë. Zemrën politike kam fjalën. Ka një më këshu. Ishte një shkëmbim, ajë. U prish më vonë. Edhe këto ndohë. Po, zëtë kështë arritur gjë, sepse gjithë si ju e kështë të refuzuar këtë kandidaturë, kështë që te ka fundit. Jo, ishte skem. Ishte skem. Sepse njëra pali thoshte që unë i kam ca vota, këte që s'kishte absolutisht përveç një vota asë një tjetër. Brënda kam pituaj? Brënda kam pituaj. Se këshu bënda dhe herën e parë, kur u zgjodh, për që njërës vërtetës dhe realitetit, se cili prej antarëve të ati grupi që thoshtë është me te, në kishtë të thanë veshas që ne jemi të gatshëm të votojmë cilit do që të paraqesish. E kanë atë merit, nuk jam ojtë. E kanë atë merit. Por ky premtim ishte kalkuluar pikrisht në një gjithë, por tani unë preferoj të mos flas për gjatë. E mori Bujar Leska këtë post. E mori, nuk them që se mori, sepse pse. E kam shpjeguar. E kam shpjeguar. Nuk e konsideroj se unë do të respektoj, jam i detyruar, edhe si kryeministër, dhe si ish president, të respektoj institucionet. Ishte po propozimi i presidentit Bamir Topi? Ishte propozimi i presidentit Bamir Topi, por zotëria kishte kriteret, ishte ekonomist, i pëtemësim në fakultet ekonomik, nuk ishte zgjedhja e Partisë Demokratike në absolute, por në qofë se ne e kundërshtonim, me qenë se donë të abajmë të logik, atërë mbete Komisioni Kontrollit të Shtetit, mbete pa kryetarë. Dhe kjo nuk ishte një merit e një qeverie që të linte një institucion që do ta kontrollon të këte qeverie. Prevaloj kjo interes të më thëmë. Absolutisht po. Sepse kjo rrath parë do kontrolloj budjet, do kontrolloj qeverin. Zoti Kryeministri, me qështë është një... Dhe pasta dilte se ne, po dilte shumë keqa. Gjë që s'mund t'a pranoja unë një gjithë. Dhe kjo është arsyeja për cilën ju e kemi. Absolutisht. Zoti Berisha, edhe njëherë ju bura pyetjen dhe nuk më përgjigjë drejt për drejt. Do tjetë kandidatura zyrtare e Partisë Demokratike një figur e lartë politike e saj për presidencën dhe kur do të bëjt zyrtarizimi kandidaturës? Figur, presidenti do tjetë figur politike. E Partisë Demokratike? Nuk është aja ti, nuk shkon aja ti, asë për të shkrojtur romane, asë për të lojtur futbol, asë për të detyrë tjetër, shkon për të bërë politikë në përputhje me kushtetutë e vendit. Do tjetë nga Partia Demokratike kjo kandidaturë? Po Partia Demokratike ka jo një, po disa drejtues të shkëlqyrë. Një nga drejtues të tjetë?
Pa diskutim. Kur do zyrtarizohet kjo kandidaturë? Do zyrtarizohet sa po të hapet gara. Deri atëherë do të jemi vetëm në nivelin e spekulimeve. Demokratike... Sepse për shkak të zotit kryeministër lexoja në shtyp intervistat e deputetëve të Partisë Demokratike, të cilët kanë filluar edhe emrin tuaj të lançojnë si një kandidatur të mundshme, nëse partia do donte që zoti Sali Berisha të kandidojë për president. Këta miqë të mi nuk e kanë qartë shumë që kundërshtarët e tyre mezi po presin të ashojnë Sali Berishën kandidat për president, po nuk do të ashojnë. Këta nuk e bëjnë me atë qëllim. Jo. Unë, do më thënë, kam qenë president e Republikës. Në këto ndryshime që janë bërë, unë i qëndroj atyre zotimeve që u kam dhënë shqiptarëve. Unë kam bërë një fushatë elektorale. Në këtë fushatë elektorale kam premtuar 1, 2, 3, 4, 5. Madje kam premtime edhe për gjerën 2017. I kam. Unë si president si mbajtot ato. Unë qëndroj mas fjalësime, qëndroj mas programit tim, qëndroj mas premtimeve të mija. Sali Berisha nuk do tjetë kandidati arqë jo, në partizë demokratike për zhjetë jo, për president. Është e sigurt? Për këte është e sigurt. Për këtë të garantoj. Nuk do të jetë sepse a mund të jetë Jozefina Topalli një kandidatë? Fal, një minutë. Tani, për te Sali Berishës, Sali Berisha mund të flasë vetëm për vetë e tij. Në këtë moment, më vonë mund të flasë për shumë të tjerë. Por tani sa e fishme është që të marrim duke patur presidentin në detyrë, duke patur në ashtu, të marrim dhe të nxjerrim kandidat për rreth. Do t'i duken si lugetër. Nuk mund t'a bëjtë. Nuk do t'ket asnë. Do t'ri 6 muaj, sa e ka afati, deri me date 22 apo 23 korrik, kandidati do shfaqet, do bëtë në mënyrë qytetërore, do shfaqet në skenë atër kërë e thot kushtetuta do të shfaqet, se kjo është një proces serios, nuk është një proces kuriozitetesh mediatike. Nuk do të ketë asnjë lloj procesi konsensual që do ta bashkëshirojë këtë ide. Atë, pra, atë pyet zoti Rama, a është i gatshëm ai të pranojë kandidaturën? Të pranoj kandidaturën e PD-s. Un pranova kandidaturën e tij për ombudsman. Për avokatin e popullit. Po, i dhash votat, nuk i kërkoj atij këtë gjë. Nuk ja kërkoj. Jo. Po të doja ai, le të votoj. Zoti Berisha, ju shprehet që sepse nuk dua të intimidoj institucionin e presidencës, jo. Andaj nuk do të përmend asnjëherë. Duhet ta respektoj. Megjithatë, kjo lloj marrëdhënie në një mënyrë ose në një tjetër është prekur dhe ne nuk mund të bëjmë të paditurin. I referojmë faktit që ka një ambicie të shprehur politike nga zoti Bamir Topi për atë që do të ndodhë pas presidencës, ka disa deklarata për krijimin e një force të re të djathtë, ka nisur puna në terren, ekipe drejtuese, programi po punohet. Zoti Topi do t'i bashkohet me njëherë sa po të lërë mandatin e deputetit, pra të largohet nga mandatin e presidentit. Ju shqetson të paktën nga kjo pikpamje fakti që presupozohet që edhe deputet aktual brenda Partisë Demokratike mund bëhen pjesë e forcës së tij. Ati grupit shqiptarëve që themeloj pluralizmin politik dhe këte që uja rrit një jetësime. Shka do të thotë e drejt e gjdo qytetari për të krijuar çdo formacion politik, është një drejtë që Sali Berisha e respekton plotësisht. Se cili bën zgjidhjen e tij. Edhe me kostën e të kurjes elektoratit tuaj, dhe të forcës tuaj politike? Këte do të aprovojnë zgjedhjet. Këte do të ashojnë zgjedhjet se kuj do t'i të kurët elektoratit. Ka deputet brenda Partisë Demokratike, thonë eksponentë saj forcë, cilët po bëjnë gati të bashkohen me të. Në 2009, 1/4 e deputetëve nuk u kandiduan. Nuk u kandiduan. Tani, është këtë jam i sigurt që mund të bashkohet nesër, ja mund të jenë të pakënaqurit e Partisë Demokratike. Absolutisht janë të gjithë me Partinë Demokratike sot. Po, ka një të pakënaqur. Shkoj. E rëndësishme që ky është një vend i lirë. Një fragmentarizim i mundshëm i të djathtës e ndihmon vetejën elektorale të 2013-s
në një koalicion të mundshëm midis tyre, por kush është provuar më shumë unifikues se unë në këtë vend? Më thuaj mua cili. A nuk janë koalicionet me të cilat unë arritë gjitha rezultatet? Pra mund bëni koalicion dhe me këtë forcë politike? Me kë? Me inekzistentën unë s'mund bëj, po me ato që ekzistojnë dhe kanë rekord elektoral, unë kam faktuar se bëj dhe do bëj. Unë jam në atë kurrikulën time, kam koalicionet me të gjëra në historinë e vendit. Mund bëtë një të njëzë zoti Rama në 2013, në si që bëtë një koalicion të gjërë me zotin Meta, nëse mund tjetë një koalicion e partisë Ramës me Parti Socialiste me Partinë e Rejë që kryodë, zoti Topi. Ate nuk e lënë gjaketa. Kë? Zoti Rama. Po e zilët me gjaketë e ti. Êshtë duke bërë projektin e rilindjes kombëtare, po bënë një program me 21 grupe pune, i ka hyrë një procesi të ri, që me normalitetin demokratik të fëtës në institucion. I ka hyrë një procesi shkatrimit dhe sukses të Partisë Socialiste, po, kjo është e vërtet, apo jo, për të mos nërën kam për i tyre në tep, kjo është e vërtet, apo tërë, dhe për e zëvësër me natë e nalëshat dhe me këta tjerë. Në regu fare, nuk është puneti, nuk jërë të punë. Po atë, nuk ka dhe i problem, a i doanë. Vetëm ajo është nuk më shqetësoni. Pra aritmetika elektorale 2013, si të gjatë mund të qëjtë ndarë, nuk ju shqetësoni. Problemi është këtu, problemi është. Jo, për kundër asaj. Aritmetika elektorale 2013 do tjetë aritmetika, do tjetë koalicioni me gjërë që ka patur vendi. Pra, kjo është e sigurët. Pak publicitet, zoti Berisha, sepse duhet të rikthehem sërish në një pjesë fundit për pak minuta që na kanë mbetur, do ndajme për një hapësirë publicitare për të shpjeguar çështjen e koalicionit gjërë edhe në bëbazën e efektivitetit e ti aktual, por naturisht edhe për pritshmërit uaja për të 2010-ës. Efektivitetit. Po pak publicitet në ruar të rishikus, por të rikëthër me kërëministën e vëndit Sali Berisha në këtë intervjist drejt për drejt. Jemi për sërin transmitim të drejt për drejt në ruar të rishikus në ABC News në një intervjist ekskluzive me kreun e ekzekutivit shqiptar, profesor doktor Sali Berisha, e para intervjist në një televizion për vitin 2012. Pra, zote Berisha, në një përmbledhje, le të themi, të çështjes zgjedhjes presidentit, në fund të ditës besoni që nuk mund të ketë një ngërç i cili ta bllokoj zgjedhjen normale të tij, dhe në këtë kuadër, meqense përmenda edhe pak më parë krimin e një force të re e cila mëton se mund të marrë deputet brenda Partisë Demokratike, a mendoni që mund ndërtohet një pakicë bllokuese për çështjen e zgjedhjes presidentit? Unë jam i bindur që presidenti do zgjidhet në përputhjet plot me kushtetutën e vendit. Dhe se mazhoranca ka një përgjegjësi të plot për të bërë vendin me një president me integritet të lartë. Përpjekjet me artificialitete nuk kanë ecur këto nga 2005 në asë një rast. Zoti Rama, bëri përpjekjet të mëdha për të shtruar fiksin në parti. Kë? Fiksin. Absolutisht. Filipin. Dhe Filipi i tha, ori tha, s'po përdojsh për e një që përdojri Filipi, se Filipi është dhe pak. Nuk në zore më sim t'i tha nga nga të nantë që tha, po më zjedhë mu t'ani të më bashkë si ata. Kështu që... Po fjesti për medjan... Për media, po flasë, për... X-fare në cilin sot ka qënë presidenti Republikës. Pra ka një, ka qënë aty ambasadori Amerikanë. Nuk ka patur agent presidenciale aty. Tek Filipi nuk ka shku për agent presidenciale. Për nëjë s'kam se ta komentoj. Po, një gjë është e sigur që Filipi parti nuk kryon. Nuk pranoj të kryoj për Ramën. Se për që agent shkoj aty është tjetër problema. Është i lirë të shkoj. Nuk ka shkuhet të këfiksi me agent presidenciale. Bindë Filipin për të bërë, kurse bindë Rama, nuk besoj të bindë Zotit Topi. Filipin nuk është është i pa eksperiencë, kam pas deputet një dyherë. E keni ngrirë? E kam ngrirë, e kam shkrirë, të gjitha i kapësu nga unë nga njërë. Zotit Kryeministër,
po flisni për median, prandaj nuk do doja ta çoja më tutje batutën. Folëm pak më parë edhe për ka ende buzëqeshje në sallë, po. Zoti kryeministër, pak më parë ne folëm edhe për koalicionet. Koalicionet e pritshme të 2013-s, ndalim pak te koalicioni si po funksionon. Sa i frytshëm ka qenë, a e përmbushi qëllimin për cilin u krijua në kryet herës? Unë mendoj se ky koalicion përmbushi plotësisht qëllimin. Dhe të gjitha arritjet e këtij mandati janë frut dhe produkt i këtij koalicioni dhe funksionimit të tij. Por duhet të theksoj këtu që është në karakterin tim, në natyrën time, një lojalitet i plot me antarët e koalicionit dhe mund të them se të njëjtën gjë kam gjetur edhe tek antarët e koalicionit ndaj nesh. E partisë koalicionit ndaj nesh. Kështu që koalicioni ka funksionuar absolutisht pa asnjë problem madhor, probleme minore kam sa duhesh brenda partisimu, jo më me të tjerë që janë gjëra më normale, edhe të kuptueshme, por pa asnjë një problem të vetëm madhor. Ka një vendim drejtësie që pritet të dalë për liderin e partisë. Mendoj se lideri i partisë koalicionit ka dhënë një shembull të shkëlqyer. Për mendimin tim, në vlerësimin tim. Ju nënshtuan një procesi mbi bazën një dokumenti të prerë dhe ngjitur 28 herë. 28 herë. Dha dorëheqjen, shkoi para prokurorëve si qytetari Ilir Meta, i kërkoj gjykatës lartë, sepse dohen ekzistojnë disa lloj variantësh të mundshme, që çështja shumë variante kishte, por kërkoj më thelbësore. Kërkoj më thelbësore. Jo, sa unë duhet gjykohem në thelbë për këtë çështje. Nuk u mjaftua me... Jo, nuk u mjaftua. Se kishte paraqitur për thelbin e prokuria. Kërkesa. Sot ka një pretendë, zoti kryeministër. Po, ishte, paraqitja ishte ndryshe. E vërteta është që ishte zoti Ilir Meta. Ai që ndryshoi. Që i kërkoj gjykatës të ndryshoj... Të ndryshoj spektri ose lëndën e gjykimit. Dhe për çështje afatesh, por për... Jo çështje afatesh, çështje materje, dhe gjykata e pranoi, gjykata u tregu e përgjeshme, shumë e përgjeshme. Nuk e kaloi, pavarësisht. Do hipet verdikt, zoti Beta, i është përgjigju në mënyrën më të civilizuar kërkesës së gjykatës kushtetuese, gjykatës lartë, i ka shpreh besimin e saj. Nuk i ka bërë asnjë paragjykim. Nuk kam në gjuhat këtë bërëse ka patur probleme të drejta me prokurorin, e cila për hirtë të zvërtetës, ka mashtruar parlamentin, me shkres, me dokument, por kapitull tjetër, dhe pavarësisht nga kjo, nuk ka asnjë keqardhje, heqja e imunitetit të zotit Meta, sepse të dhënat e më vonshme kanë faktur qartë dhe katërciprisht se parlamenti është mashtruar, se parlamenti nuk është thënë vërteta për ato çështje, por kjo s'ka rëndësi, është drejtësia që i nxjerr dhe të nxori këtë problem. Ndaj dhe këtu, mendoj se
ky qëndrimi i Zotit Meta, i bandera ti si politikan, qëndrimi i gjukatës, vendosmëria e gjukatës, ose pranimi nga anë e gjukatës për ta shtyrtuar në materje çështjen, i bën nder shtetit ligjor, i bën nder integritetit të saj, nuk shmangë, se kishë shumë të thjeshtë, ose jo, ne kemi këtë kërkesë të udhës, se pranojmë të tunë. Sot ka një pretensë, pritet dhe një vendim gjyqin të 16 janar, në rast se drejtësia e nxjerrë pa fashëm Zotin Meta do të rikthehet në qeveri? Në rast se, më falni minutë, vendimi drejtësisë është vendim drejtësie, dhe pa diskutim që do respektohet, por Zotin Meta, gjersat i pet vendimi është i pa fajshëm, se kjo është prezumimi, Zoti Meta ka deklaru se të respektoj plotësisht vendimi dhe ka besim të plot në gjykimin objektiv të gjykatës. A do jetë Zoti Meta pas vendimit gjykatës në qeveri apo jo, në një, ky është çështje e lëvizjes socialiste për integrim dhe jo çështje imja. Kjo është çështje e asaj partije aleate me cilën unë bashkëqeverisë. Zoti Berisha, për ju do të ketë rëndësi vendimi i gjykatës, natyrisht në këtë rast, lidhur me pafajsinë e Zotit Meta, por ekzistenca e kësaj pretendencë të prokurorisë e zbeh ndopak, si thua, marrëdhënien, koalicionin? A mund të, do të thënë se tani që unë, megjithëse prokuroria ka bërë atë vlerësimin e vet, unë gjykoj se prokuroria ka kryer një akt shumë të rëndë duke mashtruar parlamentin në shkresën që ka kërkuar heqjen e imunitetit. Me qenë se Zoti Meta ishte në procese sipër, ne nuk kemi, do të them, kemi preferuar heshtjen që të mos kuptohet kjo si një formë presioni ndaj prokurorisë në një proces, por me mashtrimin që ka bërë një akt amoral shumë të rëndë. Fatmirësisht gjykata e lartë pranoi ta gjykojë çështjen në materie dhe bëri shumë mirë për vendin në radhë të parë se i takonte. Zoti Meta ishte vetë që kërkoj gjykimin në themeli dhe qeshti. Dhe të presim tani verdiktin me respekt ndaj këti institucioni. Zoti Berisha, ju e konsideruat të sukses shumë të koalicion. Mirë po, edhe zëra brënda për brenda Partis Demokratike, shpesher në media, janë shprehur për nevojën e disa ndryshimeve në qeveri. Për faktin se janë instaluar mirë ministrat e sotëm dhe ka nevoj shpesher edhe për rifreskim. Për më tepër një forcë politike që pëmbush mandatin e 7 qeverisës. Dy gjëra janë këtu. E para, cilë është praktika shqiptare? Janë dy praktika. Njëra e socialistëve, e cila në 8 vjetë në rojë 74 ministra. 74 ministra. Dhe kjo është praktik e shënërimit të qeverisë në një arenë tregu karrikesh. Ose nevojë për i përtëritje, s'kemi pëse... Ka që një parti që ka kaluar betejën për katarsis, ka kaluar disa betejën brënda për brënda lojët. 74 ministra, sa që cilin do që ta kapish, të del ishë ministrë. Përvesh këtyre, ma të nëzë, këtyre të rive që e dhe në tani. Po kjo nuk është praktike e qeverisjes. Po dhe e kretë e kundër ta. Falim, jo, e kundër ta është kjo. Edhe unë kam ndryshuar ministra. Ndryshojmë ministra. Por në absolute, mbi bazën e një arsytimi të qëndrushëm. Por ministra, Sonila, nuk duhet ta lidh me
me kundërshtarin tim. Por ne nuk ka asnjë arsye që të pranojmë të qëndrojmë shoqëri e kurbanit. Ja. Është bërë pashë mangëshëm me Dirama sepse, në diskursin tuaj, zotë Berisha. Zakonisht një vritje që bëtë zotë Dirama, po... E vërtet ajo është që nuk e shpëton të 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 Berishën nga diskursin ti. Pra me qove prapë tek Dominik Mojsi. Jo, ka një histori tjetër kërë i mja. Kresisht pa lidhur me Ramin, kemi sinqerë. Kresisht pa lidhur. Ka disa kultura, emocionet. Emocionet sot konsiderohen shumë dikuse, shumë më tepër se sa që pranoj për para. Konsiderohen shumë dikuse në politikë, konsiderohen shumë dikuse në marrëdhënie, në marrëdhënie midis shteteve, në marrëdhënie gjeopolitike në tërësi. Pra, emocionet njerëzore janë sot absolutisht në, edhe po të lexosh, ka me qindra mijëra shkrime për gjeopolitikën e emocioneve. Tani këtu, unë nuk i marrë krejt për të vërteta, por në çdo libër, në tërsi, ka dhe përjashtime, sobëzat vërteta shka. Dhe në një pjesë të shoqit të vendeve, një pjesë të vendeve, ekziston në një farë mënyre kultura e mosvlerësimit për të postan pak me tutje dhe ideja e viktimës dhe e kurbanit. Kombet e shpresës nuk e kanë këte. Janë të qirura për e kësaj. Aty ku ekziston kultura e shpresës. Nuk e kanë asa ato që kanë kulturën e frikës. Kulturën e frikës si një refleks, si një fobi nga tjetëri. Nuk e kanë. Janë një grupi veçantë që kanë këtë të kurbanit. Këtë të viktimës. Shqiptarët nuk kanë asë një arsye. Dhe e vërteta më falë se do të them këtu, pavarësisht nga geografia, nuk lidhet me doktrinën fetare. Jo. Ata që kanë elaboruar këtë doktrinë, dhe që është shumë gjërësisht e studiuar sot, në universitetet nga më të ndryshme, dhe është jashtëzakonisht tani. Kjo ka një pjesë të vërtetë se absolutisht aty brenda ka sa të duhet. Tash e lidhë më shumë me psiqikën njerëzore se sa problemi kulturës. Pra, jo, zoti Berisha. Tani. Jo, kaq shumë sa e keni përmendur kurbanin. Absolutisht. Ai lindë ndonjëri ideja ta lexoni, ta mendi, ta lexoni. Nuk e përmenda për Edi Ramën. Kem e sinqertë. E keni përmendur vetëm si fenomen. Jo, sot e kam përmendur. Sot gjithtim ka ardhur në mendje si element i gjeografisë së emocionit. Sepse sot flitet shumë për geopolitikën e emocioneve. Dhe ju, zotë i Berisha, jeni si një njeri emocional, pavarësisht se buron nga qështje tjera. Jo, unë kam një gjë. Kështu që ju duhet a njeni mirë dhe qështje në... Jam absolutisht, do më thënë, energjia ime është një... I mbështjela të gjarë, dhe pa diskutim, por ka gjama, ka një gjë. Kur s'më ke pa, s'më ke dëgjuar të bëj viktimën, në asnjë lloj rrethane. Dhe, po të marrë shqiptarët sot, se ne kemi histori dhimshme, historia dhimshme, historia jo është dhimshme, histori shtypje, histori të... Por në tërësi kam për shtypjen që po thuj se po të shirohemi prej saj, po thuj se po të shirohemi nga kjo, nga historia dhimshme, pse e them këte, sepse shef disa, po shlojsh disa studime ti, shif Eurostatin, këta e njerëzi që i besojnë më shumë bashkimit e Europian, e shumë dhe pëthanëse, e shumë, besojnë të ke afnja. Pra, në qofë se kultura e viktimës, për të postanë pak më ndryshe, po s'po duhet të përdora termë, është një kulturë që nuk e besim të ke afnja, nuk të shkon mendja të ka afnja, do më thënë, ke një glorifikim të disa elementve të shkur
por e artnja po thuj nuk ekziston. Dhe kultura e shpresës është kultur e artmes. Dhe në këtë kontekst, shqiptarët janë njerëz plot shpresë. Dhe kjo është e faktur, më fal. Nuk ndërton ku shtëpi, po të mos ketë shpresë dhe besim. Jo. Dhe do të themi gjë, nuk ka komb që 20 vitet e fundit të ketë ndërtuar sa që ka ndërtuar shqiptarët në 10 vite. Është vetëm një komb që 30 vitet e fundit ka ndërtuar pak më shumë se shqiptarët në 10 vite. Është një temë që Zoti Berisha po ta prekja, do hynim në një farë është shtëpia. Ç'është ky ritëm i papërmbajtur i ndërtimit të shtëpisë? Këtu ka shpresë, këtu ka dhe anarki, këtu ka dhe kaos, këtu ka dhe Zoti Berisha, kështu që është po i hym kësaj nuk do dalim dot. Përsyt e kritizerit janë këto. Përsyt e mi janë shpresë dhe besim. Se ndërtimi i shtëpisë. Me sa shoh shpresa ka për të qenë leitmotivi edhe i fushatës së ardhshme elektorale, Zoti Berisha. E keni përmendur shumë shpesh gjatë sa interviste. Sepse dy mandati që vjen është mandati vendimtar për Shqipërinë e zhvilluar. Më fali, me që jemi këtu, Zoti Berisha? Mandatin e cilën Shqipëria. Po citoj Henry Chilin, i cili ka bërë dy artikuj, të cilat kanë qenë brenda asonjicës logjik, por ka bërë këtë pyetje. Duke marrë shkas edhe nga një intervistë që keni dhënë në TV5, ku i kanë pyetur për mandatin e tretë qeverisës, çfarë do të ishte ajo gjë, ai moment historik që ta bënte Berishën të kërkonte mandatin e tretë? Shqipëria është zhvilluar. Shumë thjesht. Un jam libri që lexohem me kollaj se kush do tjetër. S'maj asgjë. Un nga mëngjesi në djerndar çdo ditë po flas për Shqipërinë e zhvilluar. Dhe askush nuk ka të drejtë. Po e kuptoni se ç'hop na duhet deri aty? Do të kërkonte një kërcim që do të sfidonte gravitetin. Po e kuptoni ju që shumë selvizjeve kanë qenë kuantike gjatë këtyre viteve? Selvizje kuantike është që nga 300.000 vizitorë, nuk është vizje drejtë, nuk është lineare, nga 300.000 të arrish brenda 5 viteve në 4.010.000. Selvizje kuantike është që të arrish nga 4.8% në mbi 50% në moshën e penetrimit në internetit. Selvizje kuantike është që të arrish të dyfishosh rrogat, të rrisësh me 120% rrogat. Selvizje kuantike dhe jo lineare është të arrish të dyfishosh të ardhurat duke përgjysmuar taksat. Shqipëria pra është absolutisht për ata të cilët duhen ta vlerësojnë objektivisht. Nuk është më nëlvizje të thjesht mekanike, është realisht nëlvizje kuantike. Dhe më falë, si nuk qenë ka lëvizje kuantike një vend, i cili, po, nga viti 2000, nga viti 89, gjerë në vitin 2001, në 12 vite, ndërtoj gjithsej 30.000 banesa të reja, kurse nga viti 2001, gjerë në vitin 2011, ndërtoj 300.000 banesa të reja. Zoti Kryeministër, se jo, keni hyrë në një temë që po të hy do rritë një orë tjetër për ta ezauruar. Se ndërtime të reja, po ende të palegalizuara një pjesë, ende me probleme. E po çështje standardesh, ajo Shqipëria e zhvilluar që thoni ju, Zoti Kryeministër, është çështje standardesh. Dhe prapë nuk them se është zhvilluar, por askush s'mund t'i mohoj këto. Dhe këto dhe Shqipëria sot janë të mjaftueshme për të dhënë një mandat të tretë, Zoti Kryeministër? Kjo është pyetja. Si besoni, meqense jeni tek shpresa dhe tek ëndra sot? Tani që të më pyesish mua, unë do punoj me çdo shqiptar për ta bindur për mandatin e tretë. Po historia ka provuar që shqiptarët besojnë mua. Zoti Kryeministër, sepse nuk i kam, sepse i kam qenduar fjalësime sado e vështirë të ketë qenë ajo për të mbajtur. Po besoj, jeni ndërgjeshëm. Nuk ka patur gjë më të vështirë kur kam premtuar dyfishimin e rrogave të arsimtarve. Ka qenë gjëja më e vështirë, mos mendo se unë nuk dija se do të thoshte ajo. Por e kam bajtur. Kur është bërë rruga, kam premtuar rrugën. Është bërë në një kohë rekord që as në vendi më i zhvilluar se bënte më shpejt. Kam qenë në vende tjera dhe më kanë treguar rrugë që i kanë ndërtuar për një vit e gjysëm. Rrugë të vështirë si kjo, nuk kam pa, ka sigurisht mund të ketë. Po Bechtel thot,
por ka vëshërsit e rëndit në vepër e dytë në të fështirë që ka ndërtuar. Në kurizë dhe disa investimeve tjera, po nuk po i hyzë të Berisha? Kombi nuk ka kurizë, kombi nuk ka qëpin. Kombi është interesi jetik i gjdo antarit ti. Ndaj dhe, po këtë mandat, që po shtrojë të gjithë Shqipëria, që rrugë po shkojnë në të katërante e vendit, që po ndërtohen mira kilometra. Po, ndini të kërëministë që keni probleme me shërbime në disa sektorë publik. Keni probleme, i referoni vetëm çështjes së arritjeve, po janë disa lloj faturash. Absolutisht ka. Janë fatura sociale, janë fatura të sektorëve të tjerë, të cilët janë lidhur drejt me drejtën e shitave. Kur në njërë e imaginë gjitha këto, të gjitha këto, kur nuk me pengojnë mua të shofë, dhimjet e njerëzve. Pa mund të pengojnë elektoratin nëse ty jap votën. A mund të pengojnë elektoratin nëse sepse elektorati nuk ha rrugë. Elektorati do zhvillimin. Elektorati ka një ëndër. Çdo shqiptar ka një ëndër. Shqipëria vend i zhvilluar. Askush s'mund të mohojë. Shqipëria nuk është sot vend i zhvilluar. E them qartësisht. Por askush s'mund të mohojë se Shqipëria me lëvizje kuantike po ecet drejt zhvillimit dhe viti dhe mandati që vjen 2013-2017 do të jetë mandati përcaktues vendimtar për Shqipërinë vendi zhvilluar. Zoti kryeministër, ju falenderoj për prezencën, për intervistën e parë që zhvilluat. Edhe për mua ishte kënaqësi që isha e nisa me ABC, se me ABC fillon gjithçka dhe unë pata shumë kënaqësi që isha këtu. Dhe unë shpresoj që të njëtim mirë kuptim dhe bashkëpunim që kemi patur me intervista tjera zhvilluar edhe gjatë fushatës elektorale pasaj, por edhe në vigjilet e një vitit të ri, ta kemi edhe në vitit aktuar. Kam dhe një këngë që e dëgjoj vazhdimisht e ABC-t Michael Jackson. Zoti kryeministër, ju falenderoj, ju uroj punë të mbarë, nderuar teleshikues, me kryeministrin e vendit Sali Berisha zhvilluam një bisedë të gjatë lidhur me bilancin e 2011-s, pritshmëritë e 2012-s, element të rëndësishëm të zhvillimit të vendit, të karakterit ekonomik, social dhe politik. Natyrisht do të keni mundësi ta ndiqni të ritransmetuar përgjatë orëve në vijim. Ju falenderoj të gjithëve për vëmendjen tuaj, qëndroni shoqërinë e ABC News për të marrë lajmin e orës fundit. Bashkëmirëpafshim. Faleminderit.